Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, ju flas nga studio emisionit Opinion, siç është anoncuar dhe në ditët e fundit. Emisioni i sotëm është një ballafaqim i kryeministrit të Shqipërisë zotit Sali Berisha me një panel gazetarësh nisur nga zhvillimet e këtij muaji, pra zhvillimet e këtij muaji, por kryesisht java e fundit kur Shqipëria është bërë antare me drejtat plota e Aleancës së Atlantikut në samitin e Kel Strasburgut, një eveniment padyshim ndër më të rëndësishmit e 19 viteve të fundit. Emisioni i sotëm do të fokusohet tek NATO-ja, por dhe tek gjithë zhvillimet, sikurse thash ti muaji, për arsye të afrimit fushatës elektorale, liderët e partive unë do t'i ftoj që t'jenë të pranishëm që prej datës sotme në një frekuencë prej 3 ose 4 javësh për t'intensifikuar, për shpjeguar programet e tyre, si dhe kryeministrin këtë rast si kryetari mazhorancës për të dhënë llogari përpara gazetarëve për realizimet e premtimeve elektorale ose të programit elektoral që ai ka paraqitur 4 vjet më parë. Pra që nga kjo javë në vijim çdo 3 ose 4 javë kryeministri dhe padyshim dhe lideri i opozitës dhe kryetari i opozitës zoti Rama dhe zoti Meta do të jenë të ftuar në këtë studio. Në panelin e sotëm kryeministri Berisha, i cili duroj mirëseardhjen, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Berisha. Mirëmbrëma, faleminderit. Do të përballet në një panel prej 4 gazetarësh, duke nisur nga zoti Andi Betja, drejtori i informacionit televizionit Klan, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Betja. Zoti Mentor Nazarko, drejtues i Qendrës Studime Rajonale të Universitetit Marin Barleti, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Zoti Nazarko, zoti Alfred Peza, drejtori i televizionit Ora News dhe drejtuesi i një emisioni homolog do ta quajmë këtë të ktushmin. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Peza. Si e zoti Andi Tela, drejtori i gazetës Panorama. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Tela. Sikur se thash, jeni të lirë në pyetjet tuaja. Tema kryesore është NATO, por padyshim keni drejt bëni çdo lloj pyetje, besoj dhe ju jeni i hapur për çdo lloj pyetje zoti Berisha. Në linjë të drejtë për drejtësh duke na ndjekur kolegu im, drejtori i Klan Kosovës, zoti Baton Axhiu. Mirëmbrëma, zoti Axhiu. Mirëmbrëma, zoti Feziu. Kemi kursyer një bilet avioni për Tiranë dhe disa orë kohë. Avioni gjithmonë është i vështirë, besoj nga vera ose vjeshtë të ardhshme do të kesh më kollaj me makinë. Po ne po e pres rrugën që mos të kem kësi problem. Kryeministri probleme, për arsye se Belleri nuk mjafton që të na lidh kaq shpejt dhe të jemi atje në Tiranë kur dojmë ne. Atëherë zoti Axhiu mund të ndryni çdo moment që doni, keni parasysh që nga ky moment jeni i lidhur direkt në studio. Pra ne ju shohim pavarësisht se në një moment ju mund mos na shihni, ndërkohë është duke ndjekur këtë emision një numër shumë i madh studentësh të Universitetit të Degës Gazetarisë, të Universitetit Publik Tiranës, si dhe disa universiteteve private, si Universitetit Europian Tiranës, Universitetit Marin Barleti, dhe në mos gaboj se mund të kem harruar në një emër tani, s'dua ta bëj publicitet, universitete të tjera. Ju uroj mirëmbrëma dhe ju dhe mirë se keni ardhur në studion e emisionit Opinion. Në fund, në pjesën e fundit të emisionit, do të keni të drejtë bëni pyetjet tuaja, sikurse një seri pyetjesh që ne kemi marrë sot paradite me kalimtarët e rastit, pra ato që quhen Vox Pope, mjaft interesante për kryeministin, do jenë në pjesën e fundit. Ndërkohë po ju lutem mos bëni pyetje për universitetet, se në dy emisionet e fundit vazhdimisht pyetjet kanë qenë të fokusuara te universitetet, si dhe publiku që prej këtij momenti mund të fillojë të dërgojë pyetje. Në numrin e telefonit afishuar në ekran do të ketë një përzgjedhje dhe nga pyetjet e publikut. Ju lutem vetëm pyetje jo komente sepse rëndohemi. Zoti Berisha, ju jap ju fjalën apo të filloj direkt me pyetjet e gazetarëve? Një marrëveshje paraprake. Studentëve do lejohet çdo pyetje. Mos me gjë me që jemi në audiencë kombëtare që nuk ato atë merit kanë. Që mendja u shkon aty ku s'ta shkon ne. Zoti Nazarko. Po e nisi me NATO-n, në që se më lejo të them 2-3 konsiderata hyrëse dhe pastaj të shkoj të një pyetje. Jam plotësisht dakord me atë që hyrja e Shqipërisë në NATO është padyshim një nga tre ngjarjet më të rëndësishme të kombit shqiptar të shekullit fundit. Një konsiderat që edhe zoti Berisha ka bërë publike. Tre shekuj shumë, 310. Një shekuj, tre ngjarjet më të rëndësishme të shekullit fundit. Shpallja e pavarësisë, pavarësia e Kosovës dhe hyrja në NATO. Jam plotësisht dakord gjithashtu edhe me mënyrën se si shqiptarët apo qeveria shqiptare festoi hyrjen në NATO, që është plotësisht justifikuar. Ishte një operacion imazhi kombëtar për treguar që shqiptarët hyrjen familjen perëndimore, do të thënë në klubin më serioz të shteteve të botës e festojnë në mënyrë dinjitoze. Jam plotësisht dakord, pra, domethënë edhe jam kundër gjithë atyre kritikave që panë ekzagjerim në sjelljen e qeverisë, pra në festimet apo në apo në mënyrën se si qeveria e paraqiti hyrjen NATO. Dhe fjalimi i zotit Berisha në
shesh, ishte një fjalim serios, nuk ishte fjalim i kryetarit PD-s, por ishte fjalimi... Me gjithë se Zoti Berisha s'ka kshëftuar opozitën, sa duket e kishe marrë se cili ftesëm. Ajo që doja thoja unë është, meqense thuash momentet e sinqeritetit dhe raporti i një individi me sinqeritetin me të vërtetë nuk është gjithmonë një lloj. Edhe unë dua që ta ftoj Zotin Berisha që ndoshta të jetë në këtë emision kaq serioz, të jetë pak më i sinqert ndoshta. A vazhdon të besoj Zoti Berisha që hyrja në NATO është merit e kësaj qeverie dhe jo e të gjithë qeverive të tjera? Dhe a vazhdon të besoj Zoti Berisha që merita jonë, merita e qeverive në raport me atë që ishte dëshira perëndimore për të na antarësuar ishte më e madhe, do të japi vendin e durr këtyre dy faktorëve? Hyrja në NATO dhe antarësimi në NATO, të cilin unë e kam shprehur se çfarë konsideroj, por ajo që unë kam një kënaqësi të veçantë, sepse nuk kam parë tek vetja ime një gëzim më të madh se sa të kam parë edhe të qytetarët e thjeshtë. Dhe pse kjo? Sepse ne nuk po them gjenetikisht, se nuk është e vërtet, por po them se për më shumë se kushdo tjetër, kemi një histori të dhimbshme me rrezikun dhe rreziqet. Sa asnjë kom tjetër. Imagjino, kthehemi pak në fillim të shekullit të shkur, fuqit më të mëdha të botës përveç Shteteve të Bashkuara kundra nesh, duke bombarduar territore shqiptare sepse fqinjit që po ja udhuronin nuk i pushtonin dot. Pavarësisht se këta paradhështan nuk ishin as shtet, por vetëm atë dhe dashuri. Nuk ishin edhe një koncept të tërësisë se vetëm lidhja Prizrenit kishte ndodhë, dhe ata bombardoheshin me zjarret më të fuqishme të kohës në mënyrë që fqinjit t'i pushtonin dhe dominonin. Pastaj, pa udhësit e tjera, dhe në kështu që instinkti i sigurisë dhe i mbrojtjes ka bërë që shqiptarët ta ndjejnë gjerë në palcë gëzimin e këtij momenti. Nuk ky është një 94-95% shqiptarëve. Pse e kanë këtë? E kanë sepse kanë vuajtur më shumë se çdo kom tjetër për sigurinë. E kanë sepse panë vetëm para 10 vitesh se si po thuaj gjysme e tyre u shrënjos, u përzu nga trojet e tyre, se si u dojgjë dhe u poqë njerët të cilë banonin në shekuj në shtëpit e tyre. Pra, kjo është njëra anë. Anë e dytë. Kështu që, pse ne do t'jemi? Sepse ne, sot e tutje, dhe veçanërisht për këta tri, që këta kanë lidhë në shumicë e atyre pas vitit 90. Këta në gjërat e NATO-s nuk do të kenë më kur historirat të tila. Së dyti, Zotin Azarko, ne kemi patur një problem, prap, do thosha të të mërshëm. Do thosha një arkiv të zezë të kryur nga vetja jonë, nga regjimi. Sepse për 25 vjetë me radhë, kur vendet tjera zhvilloheshin dhe ndërtonin vlera, ne ndërtonim bunker, ndërtonim mjerim, ne kryonim kampet dhe burgjet më të tmeshme. Dhe ç'është më keqja? Për cilnim në botë lajmet më, do të më falish, por absolutisht më të neveritshme, dhe më të papranueshme. Pra, kemi këtë anë, kemi arkivin e zezë që e ndërtuo vetë këtu nga regjimi. Kështu që kjo është një mbyllje, ky stacion, një mbyllje këtyre kapitujve. Dhe kushdo që kujton ne ma, tani e tutje, janë vendin NATO-s, janë vendin tani NATO-s. Gjë që
për ne do të thotë shumë. Tani, a është kjo vepër? Jo, shiko, kjo është vepër. Unë çfarë kam thënë? Tani, duhet të dish dallosht ti, unë kam dy lloj fjalimesh. Kam fjalimet burokratike, nga të cilat bëj një analizë, po kam fjalimet e inspirimit. Ato nuk shkruaj as edhe një çerek fjale që nuk më del nga thellësitë e shpirtit. A ditë që ngrit flamurin ato, me bidin time më të thellë, ju referova martirëve të kombit, të rënëve të kombit. Pa ta, a i flamurë s'kërëj kur aty. Pa ta që ranë në kryengritit e mëdha, për pavarësi. Pa ta që ranë në luftë e dytë botërore. Pa ta të cilët u sakrifikuan në përbalje me regjimin komunist. Flamurë s'kërëj kur aty. Sepse, pavarësi se shna duket ne, por po të marrësh historinë e njerëzimit, është jashtëzakonisht e dhimbshme. Është histori e linjes, rritjes, por dhe zhdukjes së kombeve. False, keni... E zhdukjes kombeve. Prisë, keni... ja, dalta në këtu. Jo, jo, e fjalimet, ta që keni du loj. Keni edhe fjalimet elektorale, ku i fustit? Jo, jo, falim, nuk me kuptove. Unë shkoj të flasë për një proces, për një fenomen, ajo ka një statur, ka një tekstur tjetër, do mos doshme. Unë mund shkoj në një moment tjetër, do flasë për një... Tjetër, si të është përshdo, fjalimet janë të ndara, fjalime inspiracionale, fjalime tila e tila, pra ka janë gjitha kategorive. Kështu që në këtë moment, kjo është një mund të duket e çuditshme, që unë bëj këtë lidhje, por në absolute pa këtë lidhje, dhe pa këta, kjo nuk ndodhte. Tani, reformat, jo, reformat janë një proces i vazhdueshëm, por një gjë, askush nuk mund të mohoj. Zotin Azar, kur unë kam shku në vitin 92 në Bruxelles dhe i kam paraqitur Manfred Wernerit, imaginoni ju tani presidentin e një vendi që i kërkonte antarësinë NATO në një kohë kur, po e them këtu se e kam përsëri disa herë, a i mirë të një rogë $16 në muaj. Dhe që vendi ishte dominonte më shumë se çdo gjatë jetë, ju kujtohet bunkeri, mjerimi, varfria, dyqanet bosh, të gjitha këto. Por ai ishte njëri fistik, ai nuk e priti me nënqeshje. Jo, po ishte një formular aplikimi, më duket që është përmendur në gjithë vendet lindjes apo jo? Ai e priti, Manfred Werner ishte gjerman. Jo, ai ishte një formular aplikimi që është përmendur në gjithë vendet lindjes? Në atë periudhë, jo. Që një jo, tani me çim po pyet për historinë, them unë, jo, vendet e lindjes ishte një gjë. Pse në të parë? Kërkesa është i parë. E jona është. Edhe opozitë, edhe kështu. Sepse ato ishin, sa po ishte shpërbë bloku sovjetik. Traktati Varshavës. Traktati Varshavës. Dhe kishte një lloj tendence tani, o nga ndrojtja, ose nga arsye tjera, që të shpreshin se duhet të rrimë jashtë bloqeve. E vërteta është, që edhe për NATO, kishte një dilemë, çdo bëhej me NATO, mas shemjes së bloku sovjetik. Këtu, pra arsye se ajo opozoi traktatin e Varshavës. Por NATO-ja bazohi mbi vlera, nuk ishte bazuar mbi ekzistencën e një bloku, si të kujtue. Dhe NATO ja vazhdoi. Nuk ka kërpënda asë një formular, absolutisht, për kundrazi. Më vonë, prezidenti Clinton, se NATO ju themeluam mbi parimi që armiqë të bëhen miqë dhe të bashkëpunojnë, por mbi bazë vlera. Ky ishte thjesht. Prezidenti Clinton, si të thush, krijoi partneritetin për paqë. Tani, si do bashkëpunonte NATO ja me ne? Ne ishim shoqëri militare, shoqëri të militarizuara. NATO-ja filloi procesin e bashkëpunimit në kuadrin e partneritetit, me qëllimin e parë për të ndihmuar ne të demilitarizoheshim një ratë parë, të çliroheshim nga ajo trashëgimi e të mërshme që kishim akumuluar nga diktatura. Dhe me radhë procesi. Natyrisht, ju thatë Polonia, prit. Në një kohë kur ne, ju e dini që polakët, shumë vite para se të bënin zgjedhje, kanë pas të hequra vizat në Shtetet e Bashkuara. Kanë ekzistuar një hapje, Polonia ka qenë një vend, do më thanë, me standarte krejtësisht tjera në krahasim me Shqipërinë. Po kështu ka qenë Hungaria, po kështu ka qenë Çekia, ku në 77 Haveli formuloi kartën. Zoti Berisha, një ndërhyrje.
në kuadrin e festimeve, të fjalimeve edhe të meritave për hyrjen e NATO-s. Para dy ditësh gazeta zyrtare e Partisë Demokratike hapi me një titull Berisha ngre flamurin shqiptar më lart se kurrë në histori. Ju jeni dakord me këtë citim, me këtë titull? Mos me konfundo mua me atë zotrin tjetër. Ai ka mani të kontrolloj çdo medje. Jo, këtë e kam kontrolluar vetë. Të garantoj që nuk i jap asnjë titull asaj gazete. Kjo është gazeta partisë dhe ju duhet t'i jepni titull. Ja, e di. E keni pasion dia, nga që e di prandaj. Nga që e di prandaj. Jo, ju them unë ju. Kjo është gazeta partisë dhe titullin të paktën ju duhet t'i jepni ju. Titullit i keni pasion tani nëni. Zot, më falni minutë. Titullit i keni pasion. Un titullin se kam pasion, un shkruaj kur duhet vet. Po. Absolutisht. Ma keq akoma. Do një herë me emër, do një herë me pseudonim. Nuk e nxjerr pasionin tim me titujt. Un shkruaj. Jo vetëm, edhe me titujt, edhe me shkruajtur, edhe me këtë konstatim, ky është konstatimi imi. Po. Dhe ja, un besoj se u përgjigja, un nuk jam marrë me titujt. Ti je i sigurt këtë. Por pak a shumë mund të them vërtet. Ja, nuk them, mund ja. Me vërtet ti. Redaktori ka vënë atë titull që ka menduar se të pëlqen ty më shumë. Zoti Berisha. Tani un edhe një herë keni Alfred. Do të bëj një pyetje un ty. Po. Po as ai ka ardhur për pyetje. Jo, më fal, jo, un do bëj një pyetje. Një s'bëj më tjetër pyetje. Që ngrit më lart pasioni doktorit për të bërë një televizion. Ke marrë një SMS nga un për një gjë më të vetme? E dëshmoj publikisht kurrë. Kurrë? Por në ishte shumë normale që ju të shkrimi në titullin e gazetës. Më falë, gazetës e partisë. Unë djekë, jo, një minutë, ju lutëm. Unë po duhe e bëj atë, por nuk e bëj sepse unë kam një koncept tjetër e bazoj në qëndrimin tim. Kjo është koncept. Konceptin. Jo, zotëri, edhe njerë. Në qofë se du unë shkruj vetë. Unë ka e respektoj shumë dhe tyrën e gazetarit. Atë emisionet i, marrë dhe shkruj vetë. Kam shkruj, ka patur një vit që kam shkrujtur 150 artikuj në një vit. Me emrin tuaj. Ca me emrë, sa për vitit në atë një, ca me emrë, sa pa emrë ti, ca me emrë. Edhe unë jam një nga ata që mendoj që pavarësisht nga egzagjerimet, ngjarja hyra në NATO ishte një ngjarje që nuk do koment. Një vretje vetëm për fjalimin tuaj kam që ndoshta në atë fjalim duhej përmendur dhe merita e popullit shqiptar në vitin 99 që i hapi derën gjithë kosovarëve, merit cilën e ka përshëndetur dhe NATO vetë atkohë dhe e ka quajtur si filles e antarësimit Shqipërisë NATO, megjithatë kjo nuk ka rëndësi. Pyetja që do ju bëja unë është tani që jeni në këtë retrospektiv dhe fundi a fundit arritet një ëndër që vetë thatë e kishit që 92-shën dhe nuk është pak. A mendoni se politika shqiptare jo vetëm ju, po dhe opozita e sotme dhe atëhershme, politika shqiptare përgjithësi, e ka vonuar me defektet e veta integrimin e Shqipërisë në NATO kaq vonë? Me fjalë jemi integruar në kohën e duhur apo mund të ishin integruar më parë? Pra, falëvim të pyetjes së Bejtës. 96-ën ishim afër, unë vazhdoj të insistoj, 96-ën ishim afër marrëveshjes së asociimit me BE-n. Po. Pra, do me thënë, mund të ishim më përpara BE-s në NATO, apo? Qëse zotë kryeministri është i sinqerë për gjithë politikën, jo vetëm për Rusë. Jo, unë jam plotësisht dakord. Tani, 96-ës do të shpëtoni. Andikoj kriza financiare në mënyrë të pa diskutushme. Andikoj rebelimi. Më falë, do me shiko, tani u themi gjithë. Nëse, ca që e rebelim, ca jo. Në qofë se ju sot analizoni krizën e sot me financiare, absolutisht, në disa aspekte, është si motër identike me atë që përjetuam ne. Prisni, vetëm shkurt, s'do të analizojmë saj. Në çfarë baze? Cilës? Në të dy rastet është babëzia njerëzore ajo që e krijoi. Është krizë morale në radhë parë kjo. Kjo krizë që ne sot përjetojmë, para së gjithash është krizë morale. Konsekuencat janë financiare, ekonomike, etj. Pra, çfarë duhet të them me këtë? Njeriu në natyrën e tij ka një libër të shenjta, ka një fjalë. Temptimi është baza e mëkateve. Njeriu është natyralisht i prirur për të qenë mëkatar. Jo mëkatar, por për të joshur. Atë nxitja joshjes për të pasuruar, nxitja e babzisë ka ndodhur në të dy rastet. Në rastin ton, kishte një gjë tjetër. Njerëzit nuk kishin njohuri financiare,
siç kanë sot, nuk protestojnë, shiko. Do më thënë, humbje të tmerrshme. Po thuj se nuk protestojnë. Pse? Sepse e vetë llogarisin që pra arsyra të ndryshme. Thonë, kurse tek ne, u tha se qeveria i mori parat dhe njerëzit e besuan se qeveria i mori parat. U saktësua më vonë ajo, tërësisht nga komisioni. Por, kjo krizë pra, me erdi dhe kjo sigurisht pengoj. Tani, dalim tek ajo që ju thatë. Kriza nuk ishte burimi jo, temptimit. Jo, një minutë. Nuk ishte burimi joshjes, ishte dhe i paftësisë tuaj për ta kontroluar, sepse ju për tani, shiko, më falë një minutë. Tani, si një loj lektori krizës. Jo, tani të thush jo, ju po dini si një loj lektori krizës. Atëherë kam pas pak të vështirë, por tani e kam shumë të thjeshtë. E di, e kemi dhënë dhe leksion Obamës. Kjo krizë atyre që kanë vlime ligjesh sa kjo dhomë. I keni dhënë leksion dhe Obamës. I ndodhi Shqipërisë që s'kishte asnjë ligj dhe ishte totalisht në vakum. A më tonë, më falim i në. Sepse, që është të vërteta, gjerë në 96, mos nalim të se do t'ju në... Keni dhe ju fajë. Por gjerë në 96, nuk ka patur as dhe një shkrim, as dhe një shkres, gjerë një nartë 96, lidhur me pasojat e saj. Dhe nuk dishte kush se ç'është Ponci Skim. Skemë Ponci, ka patë fëmënë apo do ta dëgjoni apo? Absolutisht jo. Do ta dëgjoni? Absolutisht jo. Do ta dëgjoni fëmënë? Absolutisht s'ka patur. Edhe nuk ka patur ta se mund dhe apo. Po guvernatori? Po, në janar të 96, thash, në janar të 90. E di thoshte guvernatori. Kryetari i Shikut. Zoti Nazar, ku di thoshte çfarë sugjeron? Do t'i jap shkresën? Më sugjeronte ti shfroja në banka. Ky ishte sugjerimi. Mos si tani nuk ja vlen të harxojmë kosa ajo, por kjo ka ndikuar. Tani vazhdojmë tutje. Pat një moment kulmor, jam plotësisht dakord me ju. 99. Shqiptarët u faktuan Samariten të Perëndimit. Jo, ajo ka qenë gjë e jashtëzakonshme, sepse Miloševiçi projektoi ta nxirrte krizën jashtë kufive dhe ta nxirrte pikërisht në Shqipëri krizën, duke përzën 1 milion kosovarë. Ata këtu pati një mikpritje më të përsosur dhe ai nuk e njollosi dot natën, sepse ai donte me çdo kusht i thoshte botës, ja ç'bëri natën. Prandaj do ta përmendë. Natën është shkaku i kësaj katastrofe. Dështoi totalisht. Mirë po ç'ndodhi? Ju e dini shumë mirë, e dini që të gjithë, ndodhi dhunimi sistematik i zgjedhjeve dhe ngritja progresive e murit të krimit organizuar dhe korrupsionit. Merita e qeverisime. Kishte filluar dhunimi i zgjedhjeve, 96. Tani, falim një. Kishte filluar. Tani, të lutëm. Ore, për 96, mund të themi gjë. Vandenbruck, merë arkivën, ka ardhë në 23 korrik të vitit 1996, pas zgjedhjeve, dhe ka thënë po livrojmë transhin e dytë si Komision Europian, dhe kanë botuar librin e bardhë në të cilin është ajo që thoni ju, kanë quajtur Shqiprin të përshtashme për të hapë negociatat për stabilizim asocimit. Si frikën, se s'do bëjmë zgjedhjet e 2009 si 2096, apo nuk duhet të bëj shumë histori timen, se po të bëj histori, pastaj nuk ja vlen, nuk kam punuar herë për historinë, po dalim këtu. Kështu që krimi dhe korrupsioni u shndruan në dy mure që bllokuan procesin. E bllokuan procesin ato. Domethënë, pothuajse e nxorën jashtë kohe. Unë kam patur rastin të shkoj disa herë në Këshillin e Atlantikut. Këshilli i Atlantikut në Veriut është Këshilli i ambasadorëve të vendeve anëtare të NATO-s në Bruksel. I raportoja, i njoftoja për çfarë kemi bërë. Pyetja pasi flisja unë, do të jenë pari kthysh me këto? Dakord. Sepse ne jemi kishte raste të të merruar nga krimi organizuar i juaj. Ja ose më hapta se jam thënë. U thosha zotëri, kjo është zero tolerancë. Pra me një fjalë, që janë reformat, sigurisht pa mbështetjen e Bushit kjo nuk ndodhte, por që janë reformat të cilat kanë luajtur një rol përcaktues në këtë antarësim. Nuk kjo është dhe qeveria Nano ka bërë, ka dhënë misione. Zotë Berisha, hyn tek ajo kategori njerëzish që nuk e besoj deklaratën tuaj që hyrja në NATO është gjarja më e madhe pas pavarësisë së Shqipërisë, sepse mendoj që historia e popullit shqiptar ka ngjarje të tjera të cilët duhen parë në kontekstin kur kanë ndodhur dhe çfarë kanë rrezikuar dhe çfarë na kanë sjell për të kuptuar edhe rëndësinë e tyre. Hyrja në NATO nuk është se na rrezikon te ne shpërbërjen si kom tashmë apo kufit e vendit dhe kështu me radhë, kështu që në këtë pikpamje gjykoj që nuk është se nuk është një ngjarje e rëndësishme, por nuk e fus tek dy ngjarjet më të rëndësishme. Ka ngjarje, siç kanë qenë konferenca e paqes
në Paris, ka qenë Kongresi i Lushnjës, ka qenë rrështimi i Shqipërisë për krah aleatëve në luftën e dytë botërore, ka qenë rrëzimi i komunizmit, ka qenë lufta në Kosovë, ka shumë ngjarje të tilla, të cilat mund ta meritojnë të jenë të barazbleshme me antarësimin e Shqipërisë në NATO. E para, e dyta në kuadrin e asaj dhe në vazhdim të asaj që po thoshte Betja, për sa i përket vonesës, a ndjeni ju pak faj brenda vetes tuaj si lider politik për shkak të ngjarjeve që kanë ndodhur në Shqipëri, rrëmujat e 91-92-shit, burgosja e liderit të opozitës asaj kohe, ngjarjet që pasuan referendumin për kushtetutën, siç ishin zgjedhjet e 96-s, dhuna në sheshin Skënderbej 28 maj tatë viti, trazirat e 97-s, ngjarjet e 98-s, mënyra se si e bë opozitën, përveç të gjithë janë dakord edhe me ato që ju thatë për të majtën e asaj kohe, për problemet me krimin, me korrupsionin dhe kështu me radhë. A mos është një fitore si e Pirrës kjo, zoti Berisha, dhe për efekte elektorale po mundoni ta trajtoni krejt ndryshe nga ç'është? Tani, jo në Shqipëri, që dilte pas 20 e sa vitesh monizmi më totalitar, monizmi më totalitar, por për çdo vend dhe vendet më demokratike përballen me probleme sociale, përballen me protesta, përballen me fenomene, por e rëndësishme është që ato nuk ndryshojnë kursin. Dhe kjo është më kryesore. Tani, Shqipëria në atë dyshit, me qenë se do të qëndrojmë aty, ishte një vend të cilin ju që jini këtu sigurisht e mbani mend, me një inflacion tre shifror inflacioni, me një rënje ekonomike minus 40%, me një papunësi, si shtë kujtohet Alfred dhe ty, 80%. Kjo ishte Shqipëria. Kur kaloja nga shtëpia ime, për në zyrë, dhe shifja sheshin Skënderbeg, plot e përplot me tri papunë, me njerëz papunë, do të thënë, për mua ishte një skem jashtëzakonisht e rëndë. Çfarë ndodhi me Shqipërinë? Tani, se ju po të hymir. Kjo Shqipëri, në sajet të reformave të thella, ja doli në vitin 1995 të jetë i vetmi vend në Europë me rritje dy shifrore, 12% rritje ekonomike. Ja doli të kaloj nga $204 për frymë të dy fishoj të ardhar çdo vit dhe erdhin $800 në vitin 1996. Ja doli që 80% të prodhimit të brendshëm të vi nga sektori privat, ja doli që të ketë rritje dy shifrore dhe inflacion një shifror. Tani, po t'i shojmë, këto janë shtyllat mbi të cilat u zhvillua Shqipëria. Tani, vim pak të ato që theti. Konferenca e paqës ka qenë, dhe lufta nacionale shqiptare, ka qenë një faqe ndritur në historinë e këtij vendi, por një faqe me dritëhije të rënda. Prit, jo, për përket, jo, një minut. Aty ku luaj ekzistenca, Jo, le të diskutoj. Jo, jo, prit, nuk diskutoj ekzistenca, nuk ka. Jo, jo, shiko. Ekzistenca e shtetit shqiptar e vunë në pikpyetje ata që lidhen fatin e luftës me Jugosllavinë dhe Titon. Që e lidhen në mënyrën më të pazgjidhshme. Do të jemi unë sot dhe një herë dhe gjithë do të nderoj çdo luftëtar që rrembeu armë për të luftuar pushtuesin. Por ata të cilën këtë luftë e shtruan në derivat të një vendi i cili i mashtroi, e din shumë mirë çfarë i thotë Josif Stalin Milovan Gjilasit në vitin 44. Ç'është ajo Shqipëria, i thotë Stalini? Glabrojni. Është e njohur kjo? Glabrojni. Dhe ne pikrisht kjo njohje e tij. Jo, një minutë. Jo, Shqipëria, më falni. Shqiptarët ishin Shqiptarët në fund fundit,
kishin nevojë të konsolidonin nacionalizëm. Stalini ishte një diktator muzhik, ignorant nga prenoria dhe atyre u duhej një fibër nacionaliste, të zhvillonin një fibër nacionaliste në mbi të cilën të ndërtonin të ardhmen. Dhe fibër nacionaliste këto zotëri që ta lëm komunizmin. Jo, po zotëri komunizmin. Na bën der ne që Shqipëria u rrethua për krah koalicionit fitues luftës. Ajo ishte një merit shumë madhe, por dalë të konferencën e paqes për këtë pjesë. Pse u vën pikpyetje? Pse u vën pikpyetje? Sepse filloi batërdia, sepse filloi për këtë bim dakord gjithë. Eliminimi i kundërshtarëve, sepse filluan elementë të luftës. Bim dakord gjithë për këtë. Kjo ishte problemi që duhet t'ja humor. Jo se se dinin, sepse ata kishin patur gjatë luftës në Shqipëri kishin patur general, kishin patur SOS, kishin patur ekspertë të shumë, po mënyra se si po trajtoi fitoria ishte një mënyrë realisht po i shndronte fitimtarët të humbur në çdo plan. Ndaj dhe kjo është arsyeja pse në konferencë të paqes u vënë në dyshje kjo lufta jonë. Kështu që nuk duhet NATO-ja. Pse NATO-ja është e rëndësishme? Sepse ne kemi lirit e garantuara tani. Ne, këta student, fëmijët e tyre, ne mund ndërtojmë tani të ardhmen e lirë, sepse ne s'kemi patur të ardhmen. Ne si kom jemi mbijetes. Ne kemi patur histori mbijetese. Shqiptarët janë të kënaqur nga ndërsimin në NATO, sepse ato kuptojnë që me këtë ndërsim, klasa politike shqiptare nuk do bëjmë më ngjarje të tilla të cilët kanë rezikuar qetësinë, stabilitetin. Po çfarë mendon ti shqiptarët, gazetari mendon? Po lëre mos e shqiptarët ata kanë ndjekin punën e tyre ose politologjiu. Shqiptarët kanë mendojnë shumë mirë sepse fëmijët e vet do i kenë sigurt, sepse vendi i tyre do të jetë i sigurt, sepse do mund të ndërtojnë vlerat, por shqiptarët nuk kanë mendjen tek rivalitetet politike. Ka shumë ato. Zoti Axhiu. Detyrat e përditshme janë ke gjithë kohën që shkruan me i letër të bardhë për para, thuaj pyetje. Po, une po ndëgjoj ligjërat të mirë për gjithë atë që ka ndodhë gjatë kësaj periudhe, po me erdi keqen në pushtetin Kosovë, nuk bëri asgjë që të festohet edhe në Kosovë hyrja Shqipërisë NATO. Nuk ju lamba të nuk e kuptoa pse nuk e bën këtë. Nuk ju lamba thonë këtë themun atë që sa fondot për pjekje për të festuar në Kosovë. Ndoshta zoti Berisha e di më mirë. Ajo që di un i ndëruar zoti Argjia, di që ka marr urimet më të përzemërta nga kryeministri i Kosovës, nga presidenti i Kosovës, nga kryetari i parlamentit të Kosovës, nga drejtues të grupit parlamentar, nga deputet, nga qytetarët e Kosovës. Jam i bindur që gëzimi... Do janë urime burokratike, zoti Berisha. Jo, urime vllazërore, jo burokratike. Do janë urime vllazërore. Nuk ka burokracia dhe vllazëria dy gjëra të ndryshme. Zoti Axhia, ti vjen aq shpesh në Tiranë sa mund të shartë festoje këtu, nuk është problem. Të lutem pyetjen. Unë e kam festuar në mënyrën time, zoti Fevziu. Pyetjen. Po, pyetja tjetër ka të bëjë... Çfarë do të thotë për sigurinë e Kosovës hyrja e Shqipërisë NATO? Tashmë, kur siguria e Shqipërisë ka disa obligime që lidhen me shtetet antare, si do të ndikon për shembull për Kosovën nëse do të ketë një krizë konflikti me Serbinë? Çfarë pozicioni do të ketë Shqipëria në kur ka obligime për shkak të antarësimit në NATO? Shqipëria sot është antare e NATO-s, ka traktatin e Washingtonit. Por, më duhet të them, se në këtë aspekt i dashur Baton, Kosova, deri dje, deri para tre ditësh, ka qenë shumë më e sigurt se Shqipëria. Kosova vazhdon të jetë po kaq e sigurt sa çdo vend antar i NATO-s, sepse garancia më e madhe është KFOR-i, është NATO-ja në Kosovë. Dhe në fakt, jo vetëm për Kosovën, por për mbar rajonin. Zoti Axhiu, po të fus pak më vonë për pyetje tjera, nuk e di nëse po. Jo, zoti Fevziu, po? E kam edhe një pyetje. Po. Që të më fusësh pak më vonë pastaj. Po. Një vërtetë që ndrushme dhe madhe, se zoti Berisha është një lider që kur analizohen politikat e tij, kombëtare hyrja në NATO dhe rruga Durrës-Kukës e vendos në histori.
A mjafton ky pozicion që Zoti Berisha të jetë i qetë edhe po që nuk formon qeverin me 28 qershor? Problemi është se përparësia ime absolute është një zgjedhje të lira dhe të ndeshme. Por nga nga tjetër, nuk mund gjesh një riti që shqiptarë t'i kënë besuar më shumë dhe që shqiptarëve t'u kënë besuar më shumë se unë. Zoti Berisha, me qënë se... I gjithë raport im me qytetarët e këti vend një raport moral besim. Me qënë se Zoti Agjiu po ju pyet për Kosovën, dikush më bën një pyetje. Do vendosë Shqipëria vetëm për antarësim në Serbisë NATO? Shqipëria do përpiqet që i gjithë rajoni të antarësohet në NATO. Unë, edhe kjo është absolutisht një nga meritat e udhëheqjes Kosovës, po të rikthehemi një dy vjet më parë, që traktati që ata paraqitën në Vjenë dhe që treguan një përsi të madhe, dhe që pala serbe bëri gabim të madhë që nuk e pranoj. Me që jemi të antarësimit, kalujem të temat e tjera, po të kemi jojo, po të leshikusë shqiptar, shikon zyrtar të BE-s që thonë që antarësimi NATO nuk ka si lidhe me procesin e integrimit europian. Ndërko shikon zyrtar shqiptar që thonë ka lidhje. Për ju ka lidhje këtë proces me antarësimin BE dhe sidomos me liberalizimin e vizave apo s'ka? Tani, antarësimin NATO është një platformë me një impakt absolutisht jashtëzakonisht pozitiv për të gjitha proceset e ardhshme pozitive për këtë vend. Antarësimi NATO, çfarë është para gjithash? Besim i pa precedent në njëherë për Shqipërinë dhe Shqiptarët. Besim i pa precedent. Besim nga institucionet ndërkombëtare. Besim nga bashkimi Europian. Besim nga investitorët në mbar botën që sa po të shohin hartën, Shqipëria. Prit, jo, është antare NATO së tani. Të shkoj. Pra, prit, dakord, atu. Zgjidh njëherë që është në pronës, doktor, që të vinë investitorët. Pra, unë nuk them se janë proceset njëta. Jo, antarësimin bashkimin Europian është një proces më kompleks. Por, ajo qka unë mund të them shqiptarve, në bindjen time më të thellë, se është një proces i pandalshëm. Natyrisht, nuk mund të ketë të njëjtën shpejtësi, njërë me hapa më shpejta, njërë me nga dalta. Marë momentin, po marë i momentin. Ka dy faktorë, sot, që nuk e prenojnë në ngutjen, kushtja. Është krize ekonomike. Me shumë të paparashikuara, por me një faktorë, që po rritë në mënyrë progresive papunësim. Imagino tani liderët e vendeve antare, se sa do të donin të ndëgjonin për zgjerim, që automatikisht do thotë rritje papunësie për ta në këtë periudhë. Së dyti, procesi i Lisbonës është një proces fundamental. Do me thënë, pasi kushtetuta në cilin u punue 7 vjetë me intensitetin më të madhë, mbeti letër e vdekur dhe u vu me njërë, u hartua traktati Lisbonës. Tani, fati këti traktati varet nga zgjedhësit irlandezë. Ska ndikim të liberalizimi vizave? Prit, vit e kë liberalizimi vizave. Nga ka tjera kushte? Vit e kë liberalizimi vizave. Përsaj për këtë liberalizimit vizave, unë ju garantoj se aj proces do tjetë pa diskutim fundi këti viti, pra 6 mujorin e dytë të mandatit të kësaj qeverie, mandatit dytë të kësaj qeverie, ose 6 mujorin e parë të viti që vjenë. Aju do vi. Aju, liberalizimi vizave do tjetë me i shpejtë. Ka një gjë tani, të flasim tu. Vendet tjera të rajonit, kartat e identitetit, letër njoftimet elektronike dhe pasaportat, i kanë kompletuar disa vite më parë. Për gjithë, ju pse i latë për në fund mandatës, zëtë bëshë? Orë zëtëri, tani, dakord. Dakord, përfishtë. Po të flasë haptas. Se për parës kërë fund haptas. Njerë u lamë 8 vite pa bërë.
Po ikën ato, tani e ikën dakord, ikën po janë qytetarë ju votuan ju. Dakord, mirë, dakord, tani ti. Po. Së dyti, nuk ka qenë një proces i thjeshtë. Ne kishim mungesë know-how, njohurish për procesin e tenderimit. Kemi nëruar, jo kemi nëruar, jemi detyruar për të vetëmin proces të kontraktojmë tre kompani të huaja për aspekte së dyti unda në mendimet. Unë personalisht isha i mendimit të procedoja me to, mendimi tjetër që ishte më i drejtë se mendimi, jese, nga ana alibi, teknike ishte më i drejtë, ishte që duhet të bëjmë digitalizimin e plot të 14.000 regjistrave të gjendjes civile dhe vetëm pastaj të lëshohen dokumentat. Këto janë alibit shkëlqyer apo nuk janë? Janë alibit. Na duhen rezultatet. Tani shikoj se po. Sepse juve sapo fituat zgjedhjet, deklaruat në këtë emision që gjë e parë që unë do të bëj është të pajis shqiptarët me dokumenta që ata të votojnë dhe të lëvizin të lirë. Ja ku po mbaron mandati juaj. Edhe do votojnë dhe do votojnë. Edhe kartat e identitetit. Jo, nuk kam thënë do lëvizin. Janë në diskutim. Do votojnë, jo, çfarë shkoj? Do votojnë. Lexojeni pak mirë programin tim. Se un jam i përkohur në premtime. Në fakt, kjo është pika juaj e dobët që ju premtoni shumë, se dëgjova edhe një fshat të Rogozhinës premtuat që do të barazoni pensionet e fshat me qytetin. Do ta bëj atë. Atë do ta bëj atë. Atë, më falni minutë. Kur? Un. Jo, me që ta jeni për fort. Dakor. E keni e dorë të shumë, e dorë popull, dakor. Shumë mam çite kartë. Më fal, atë që kam bërë unë. Atë që ka bërë qeveria i ka dyfishuar me një majë. Atë që kemi. Dhe është bërë gjë shumë e madhe. Pse? Sot për çdo vend, problemi numër një është varfëria. Vendet e pasura kanë më të vogël, vendet jo të pasura kanë më të madh te problem. Pra, detyra e çdo qeverie është të luftoj varfrinë me vendosmëri të madhe. Ishin rreth 170.000 pensionistë në fshat që mirin nga 30 dollar, 1 dollar në ditë. Të paktën tani do marrin 2 dollar në ditë. 2 dollarë gjysmë në ditë. Kur kjo nuk është vizje vogël vetëm. Do ecë absolutisht me vendosmëri gjersa ti barazoj, sepse e meritojnë. Po pse më falni më? Zoti Berisha do si pra ai ka mbulur kapitullin e natës. Sa ka vujtur ai në një fermë apo kooperativë bujqësore? Kthehemi prap tek ajo. Merrim me karta dhe kthehemi prap. Vetëm një moment që shumë i rëndësishëm besoj. Ne pa mungesën e presidentit Topi në ceremonitë e zhvilluar në Tiranë, presidenti Topi është nënkryetar, ishte nënkryetar i PD-s. A mos ka ardhur kjo mungesë edhe nga një hatër mbetje, qef mbetje mbas deklaratës suaj në Strasburg se duhet jeni ju personi që do përfërsoni Shqipërinë në të gjitha aktivitetet që kanë bënë me NATO-n? Po çfarë kujton ti kryeministrin, shefin e protokollit të shtetit? Ju po çu? Po si mund të pyet të mund për protokollin e tjerëve? Pyet për protokollin e kryeministrit i ndërruar. Atëherë ju pyet mua për protokollin tim, aty unë ishte refuzimi i një ftesës të bërë nga ju. Ju i kishit bërë një ftesë për pjesëmarrjen në festime. Falni minutë. Problemi është shumë i thjeshtë. Un jam kryeministri i vendit. Nuk jam shefi protokollit të shtetit. Për sa i përket? Ai është zhvarci juaj, ai është drejtori në Ministrinë e Jashtme. Domethënë zhvarci juaj. Jo, më falni minutë, të lutem. Protokolli i shtetit, protokolli, më falni minutë. Unë nuk mund të merrem me protokollin e shtetit, edhe një else. Mua protokolli vjen më lexon ato që kanë bën me mua. 1 2 3 4 5 dhe unë them po. Por ju detyruat protokollin e Strasburgut që të shtoi karrigën tavolinën e samitit, ashtu si edhe kroatët. Tani më falni minutë. Tani këtu je me çip, do t'i japim letrat. Aty, në aty... Ishin 28 karike, u bën 30. Aty, që ose ishin 28 karike, ishin një 20 kryeministra, dhe tani, mos shkoj me tutje. Sepse... Do të thotë që duhet ishit ju dhe jo, minut, jo zotit Topi. Jo, një minut. Se kush do të ishte, aty ishin kryeministra. Aty ishin zotëri kryeministra. Edhe po të duash po t'i numroj, ishte kryeministri italisë, jo më falni. Ishte kryeministri italisë, ishte kryeministri hungarisë, ishte kryeministri gjermanisë, ishin kryeministra. Ai është falni. Sepse ka një gjë. Pse si ishte kryeministri parlamentare? Pse si ishte kryeministri Francës? Po se ka presidentin Francës. Po, sepse ka raportin. Jo, zotri. Jo, zotri Nazar, po lutem. Zotri Nazar, ne nuk tregoni mua se kush është zgjedhja. Falni minut, kjo është elementare. Qofshë më thua këtë, atëherë mund të them tjetër. Pse ishte presidenti Çek? Jo. Pse ishte presidenti Çek? A do të themi gjë aty? Po pra, jo. Jo, do të themi gjë aty pse ishte. Ta themun se ishte.
Ta se mund të, me qëtë se do një këto. Së pari njerë, ka rubrika parlamentare, ka rubrika presidenciale. Në rubrikat presidenciale, prezidenti është shef ekzekutivi. Në Shteteve të Bashkuara të Amerikës, shefi ekzekutivi është prezidenti Barack Obama. Në Francë, shefi ekzekutivit është prezidenti Nicolas Sarkozy. Është gjysëm presidenciale e Francës. Tani, ka qenë të dyja, dhe Chiracu dhe Jospin. Të lutem, Republika në të cilën presidenti kryeson qeverinë është presidenciale. Dhe po të themu dy, e ka qenë Shqipëria në kohën time, kam patur një prerogativun që kryesoja qeverinë dhe ta dish mirë që qeveria do bënte atë që i thosha unë. Sepse po të mos bënte, unë shkoja kryesoja dira mirëja helmi, mirëja timonin. Zoti Berisha, duhet ishit ju dhe zoti Topi nuk duhet ishte. Tani vazhdojmë me presidentin Çek. Ishte zotëri aty, po për hirës vërtet nuk foli. Por hirës vërtet nuk foli. Jo nuk foli. Më falni një minutë, ai ora shiko. Në qoftë se doni të merri me gjëra të këta këto. Aty ishte miku im Vaslav Klaus, por nuk foli. Në NATO hyn kombe. Zoti Berisha, zoti Berisha, po synin gjëra të tjera. Në NATO hyn kombe. Shiko. Në NATO hyn kombe. Në rubrikat parlamentare. Në rubrikat parlamentare, në rubrikat parlamentare, shef i ekzekutivit është kryeministri. Dhe është kryeministri. Dhe unë të them ty, po them tu, ka një përjashtim të vogël, kur presidenti zgjidhet nga populli, në rast se a... Kush e ka fajnë, eftoj NATO, presidenti Bamir Topi? Jo, jo. Qo se eftoj atë, e ka fajnë NATO, tani e do të fajnë NATO. Unë nuk them se e kush e ka fajnë, kush e ka fajnë, ju me që hynin këte protokoll. Kush eftoj? Aty zotri, kush eftoj? Kryeministër rubrike parlamentare nuk mungonte. Or, kush në rastet kur presidenti zgjidhet nga popull, atër ka të drejtën të pretendojë se përfaqëson kombi. Një president i zgjedhur nga majoranca parlamentare përfaqëson atë që përfaqëson. Zotë Berisha, më falë. Zotë Berisha, nuk ka shumë mësi për shqiptarët. Që t'i vim kapak. Tani ju më pyesni mua, tu bëju një pyetje. Për të arsye Vaslav Klaus nuk foli për fjalën e përgjigjes. Po, meqense i doni këto ju. Zoti Berisha. Tani kush e ftoi Bamir Topin? Që ju duhet të ishit te Berisha. Për mua ka rëndësi kjo çështje protokollare, për mua ka rëndësi një fakt. Është shumë e rëndësishme për imazhin e vendit kjo, sepse është protokolli. Jo, imazhi i vendit. Jo, imazhi i vendit. Domethënë, arsye mungesa juaj në koncert. Ju thatë që ishte një arsye personale mungesës. Zotri, një minutë. S'ka rëndësi fare për mua. Arsye mungesës në koncertin Baden-Baden. Ju thatë që ishte një arsye personale mungesës. Personale, po. Ka lidhje edhe kjo me protokollin, me ftesën e zotit Topit dhe me mungesën. Edhe kjo është marrëzi, më thosh këtë. Sfoj, po shkoj unë se shkoj Topi? Po arsye personale, po jo, të flasim pak më shqip. Po s'mund të jetë ajo, si mund të bëj? Më falni një minutë. Po unë nuk mund ta konceptoj një gjë të tillë apo. Në mënyrë kategorike. A kishte mungesë ftesë për ju? Zoti Berisha, ti lëm këto, po. Unë kisha ftesë për në koncert. Kishte një gjë. Arsye mungesës? Tamam. Kisha një arsye tjetër. Zoti Berisha, ti lëm këto se nuk kanë shumë rëndësi. Rëndësi ka fakti që ftoja juaj me presidentin është evidente tashmë. Cila? Ftoja juaj me presidentin e Republikës. Keni ardhur këtu për kimizmin tim me presidentin apo për natën? Një sekondë, foni zotëri jam. Një sekondë, vendi. Ora, më falni minutë. Ka pasojë. Tani ju më hapet këtë çështje. Ju hapet këtë çështje, më falni. Po pse ka pyetje? Kjo është një rubrikë parlamentare. Jo për këtë, më jo nuk e kam për këtë. Kimizmi juaj ka pasojë institucione ta mbaroj, ta mbaroj. Po jo, ka të bëjë me parimin e institucioneve. Po thuaj pra. Kjo ftojë është parimore apo personale dhe sa e pengon mbarvajtjen e gjithë pushteteve në Shqipëri, sepse ka një lloj kërcite. Absolutisht asnjë pengesë nuk ka. Ka një marrëdhënie korrekte institucionale të padiskutueshme. Por me qenë se u ndal në këtë, jo se kam të protokollit. O zotëri, rubrikat parlamentare jo, nuk e kam aty, jo, është kam... lexoni shtyllat. E kam në funksione gjërësisht ceremoniale. Nga sot do vinë apo një drejt në pushtetin gjyqësor, që si ka kryeministri asnjë prej tyre, por kjo jo sot e tutje zotëri. Jo, ke dy ftesa do vinë nga sot e tutje apo vetëm një? Urdhë. Për përfaqësimin e shkollës. Republikë parlamentare ishte edhe në 92-shin, por ka kompetencë. Jo, kishte dhënë kompetencat. Kishte kompetencat. E çfarë? Po pra, po kshu i dha. E di gjë puna, zoti Nazarko. Ju do të jashtëtuar atë prerogativ që unë kryesoj në qeverisë, nuk e propozova unë dhe këtë e di shumë mirë. Zoti Berisha, që të japim fund kësaj, pra do të mbante fjalim zoti Topi dhe do të ishit ju njeriu më i rëndësishëm i këtij delegacioni. Absolutisht kjo mënyrë si e shtroni ju është jashtëzakonisht e veçantë, po përdor të tjetër, sepse është praktik normale dhe po të mos ishte normale, NATO-ja nuk ndante kohën në dysh. Ju them unë ju.
është NATO-ja që ndan kohën. Pra i morët ju kohën zotit Topi apo ju a mori zotit Topi kohën? Unë mendoj se s'mor asnjëri tjetri kohën, respektuam secili kohën që kishim. Kjo ishte e vërteta. Pra si Shqiponia me dy koka. Tani derisa të konsolidohen konceptet e parlamentarizmit dhe rrugës parlamentare, do të kemi durim, sepse aty nuk ishte presidenti Italisë. Sepse aty nuk ishte presidenti Gjermanisë. Sepse aty nuk ishte presidenti Hungarisë. Sepse vërtet aty erdhi presidenti Çek, por se mori fjalën. Jo, tha, do flas kryeministri. Ndaj edhe unë nuk nga këto unë jam i durueshëm dhe s'kam asnjë lloj humbje durimi, por ju nuk mund thoni kur se në një rubrik parlamentare ka një shef ekzekutiv tjetër përveç kryeministrit. Jo, që ju ishit aty ishte shumë mirë, po që ishte edhe presidenti ishte shumë mirë gjithashtu apo. Unë plotësisht dakord. Unë. E pra. Tani megjithatë ne do të flasim. Është një praktikë. Zoti Berisha, flasim për një çështje që lidhet me pasojat e marrëdhënies tuaj me presidentin. Ka patur Shqipëria një model kushtetues, me që ju folët për modelin kushtetues, ishte ai 92-98, që ju i komandoni të gjitha, ju mund të komandoni qeverinë, prokurorin e përgjithshëm, gjykatat e gjithë tjerë. Ka dhe një model tjetër. I mora vetë apo mi dha njërë? Ja u dha, i morët vetë, ja u dha, s'karët si, edhe një presidenti, po flasim për modelin. Parlamenti vendosin atyre. Po flasim për modelin. Ju në atë model, u pa, do më thënë, si përfundoj apo jo, ra shteti e gjithë tjerë. Tani, ku është një model tjetër. Ja, ku jam prapur. Ku është një model tjetër. Të shikojmë zjedhët. Të shikojmë zjedhët. Me gjithë të doja të toja diçka. Doja të toja diçka. Model tjetër, se nuk është konsensual ma mërë topë. Doja të toja diçka. Në këtë model tjetër, në këtë kushtetut, miratuar 98, praktikisht ju keni marrëdhënie të këqija me presidentin e Republikës, me prokurorin e përgjithshëm, me kryetarin e kontrolit të lartë shtetit, me kryetarin e shikut. Tani, Zoti Berisha, gjithë këta e kanë keqë, vetëm ju e keni mirë, vetëm ju e keni mirë, ju veproni drejt. Absolutisht je fare i gabur. Je fare i gabur. Ka marrëdhënie të korrekte institucionale me presidentin e Republikës. Po pa asnjë, më falni, pa asnjë cedim. Por në qoftë se ti do të më thosh që unë të pranoj vendin tim rubrik presidenciale, është rubrik parlamentare Shqipëria për çdo njerëz që ka. Se beson njeri atë që presidenti Topi do të krijojë Republikë Presidenciale. E din që jo, president? Tani, unë po them këtë që unë po them ju, jo, po. Jo presidenti Topi. Marrëdhëniet janë fare korrekte. Marrëdhëniet janë shumë normale me drejtuesin e shërbimit informativ kombëtar. Dhe ky shërbim ka patur shtetet plot dhe ka bërë reformat në proces. Marrëdhëniet janë shumë normale me kontrolin e shtetit. Dhe është për herë të parë në historinë e këtij institucioni, për herë të parë, që një kryeministër detyron administratën, se ka një procedurë ligjore, do më thënë, në qofë se kontroli nuk pranohet, mund të shkohet në gjykatë, kurse unë me urdhër administrativ kam detyruar administratën të pranoj të mirëfillt kontrollin e shtetit. Ka bërë vërejtje jo, rrugën Durrës Kukës, apo si ato apo ata se pranonin. Tani më falni minutë, tani apo tani do të të lutem një minutë. Po jo. Jo një minutë, jo të lutem një minutë. Po të lutem një minutë. Pra, këto i shtoni nga xhepi ju. Tjetër ka një problem me prokurorin e përgjithshëm, të cili s'është problemi im me te. Jo. Nuk është problemi im me te. Është problem i keqpërdorimit të saj ekstrem në formën e një partije politike. Edhe këtë ke nevojë me ta thënë. Po këtë e dinë çdo të ditë të gjithë shqiptarë. Nga kush? Pra në këtë koncept, më falni zoti Berisha, do të qendroj. Shqiptar nuk janë politolog, nuk janë gazetar. Në qoftë se thuat ti, në qoftë se merr ti akuzon një ministër. Kush? Akuzon një ministër. Për një dëm prej 260 milion se ke mashtruar qeverinë. Kjo është fantazmagorike. Po sepse duhet faktosh me se ke mashtruar qeverinë. Po ju e keni akuzuar që më falni, zoti që ka zbatuar me përpikmëri absolute. Zoti Berisha. Ato që i ka thënë qeveria. Më fal, a keni akuzuar ju qeverinë Nano? E keni akuzuar qeverinë Nano që kjo qeveri e bënte korrupsionin me vendime Këshillit Ministra apo jo? A keni akuzuar? Zotri, pra, kapja e shtetit, zotri, kapja e shtetit do të thënë, atëherë marrje vendime, atëherë se keni trajtuar ju çështën e përgjithësisë kolektive. Jo një minutë, minutë. Po. Unë nuk po them se ka akuzuar Sali Berishën. Je gabim. Ne, ju e keni fshirë gjarë më ato, që e keni të nanos, po gabim. Nuk po them se ka akuzuar. Unë ka marrë seriozisht. Po them se ka krijuar një gjë me qesharak në historinë e drejtës botërore. Sepse aktet kolektive që nga e drejta romake gjerë sot nuk gjykohen. Falim minutë.
Pse VKM-të e qeverisë nano... Urdo... VKM-të e qeverisë nano, si pas... Cili është gjykue? Si? Cili është gjykue? Po... Jo, cili është gjykue? A keni quar juve në njerën, se juve i tërhoqit ato fjallet për atë? Po nuk gjykojnë aktet kolektive, mor zëtëri. Gjykojët... Po nuk gjykojnë aktet kolektive, mor zëtëri. Kjo është elementare. Se nëse një ministër ju ka quar... Zotë i Nazarko, të lukë... Nëse një ministër ju ka quar juve në një rrugë të gabuar, nuk duhet gjykuar ministri? Të lutëm një herë. Ministri gjykohet. Do të thonë Asgërdecis? Të lutëm një herë, po ta zbërtheju. Asgërdecis duhet gjykuar sipas jush. Ministri gjykohet, akti i ministrit gjykohet. Po. Nuk është akt kolektiv, propozimi individual. Pikërisht. Jo. Prandaj është akti kolektiv që nga Rome e lartë gjithë sot nuk gjykohet, sepse është akt kolektiv, sepse ky ministër nuk ka asnjë akt individual. Gjithçka në atë rrugë është vendim i Këshillit të Ministrave. Okay. Pra, është vullnet politik i kësaj qeverie. Ndaj dhe, mund të kem patur 1000 rezerva për vendimet e Fatos Nanos. Apo cili do qoftë, por një VKM kur në histori nuk gjykohet. Një ligj nuk gjykohet. Zoti Berisha. Kjo është elementare. Zoti Berisha. Pra, Zoti Berisha. Në një proces keq përdorimi ekstrem. Dhe keq shfrytëzimi ekstrem. Edhe një herë do ta thonë nga kush? Nga kush? E cila i ka bërë shërbim me vendit sepse kaloi nga impuniteti, nga mosdënimi në dënim, ka lanë shkas për këtë gjë. Nga kush? Po këtë unë s'mund ta pranoj. Nga kush? Po dhe kontrolli i shtetit i tha që ka probleme në rrugën Durrës Kukës. Zoti Berisha, nga kush po përdoret politikisht prokuroria e përgjithshme? Tani bilanci është ky apo pse është një akuzë shumë e rëndë? Pse nuk bëhet sinqert në veten tuaj? Jo, jo, boni ju, boni ju me qytetarët. Nëse ju do të ishit të vërtet, që nuk e dinit, unë ja u thosha, po ju e dini dhe keni frikë ta thoni. Jo, jo, po thoni ju, duket se keni frikë ju ta thoni. Duket se keni gabim, po thuaj pra. Thuaj zoti Berisha. Kjo është e njohur. Jo, duhet ta thoni. Shndrimi i profesorit. Duhet ta thoni zoti Berisha, sepse ajo është një prokurore e votuar nga ju, e propozuar nga ju, e sjell nga ju. Tani. Duhet ta thoni tani këtë. Tani, zoti. Po keni përgjegjësi ju. Tani zoti. Si ja marrin prokurorët, si shpjegohet? Si shpjegohet? Urdo? Si ja marrin prokurorët, a e keni votuar ju atë? Kush e mori atë? Shikoj zotri. Po brenda majorancës është prapë. Problemi është këtu. Në qoftë se thua si e mori, kush e mori? E di problemi, unë u them një gjë ju. Unë kam dëgjuar një herë me shumë respekt, unë gjithmonë respektoj gazetarët. Por ndigjoja një debat një ditë me për jush. Kur në mënyrën më tragjike deklaronit se procedura s'ka rëndësi. Po procedura ligjore është e qytetarit. Kurse penali është e shtetit. Shteti ka kodin penal. Qytetari ka procedurën. Si mbrojtje dhe mburoj. Mos t'i bëjmë këto, se po si konsoliduim këto. Sepse habeas corpus. Sepse një seri parimesh tjera janë në shekuj, ato janë konsoliduar si arritet më të mëdhat njeriut në drejtat e tij, amdon. Ndaj dhe Zoti Berisha, ju po bëni demagogji, duhet ta thoni se nga kush përdoret prokuroria e përgjithshme politikisht në këtë vend. Tani e di se është problemi. E di se ti e të kujtohen ca citate maoiste. S'ka rëndësi ç'a di unë. Nuk ka rëndësi se nuk ka rëndësi, ka rëndësi që maci han mi. Po. Nuk ka rëndësi ngjyra e macës. Po bra, po kush është? Zoti Edi Rama. Po. Po ti të thosh atë se ka kollaj. Zoti Berisha. Nëse edhe më qortoni pse po merresh me te, edhe më pyesni më çoni po te kaj. Le mos merr. Kalojmë në një aspekt tjetër që ka të bëjë me zgjedhjet. Kisha një pyetje për sa i përket kartave të identitetit. Po. Ka një kaos të madh që ekziston te qytetarët shqiptar, nisur ky që nga janari këtij viti me penalitetet që do vendoseshin qytetarëve në rast se ata nuk aplikonin për kartë, me heqjen e këtyre penaliteteve, me kërkesat e opozitës për heqjen e pagesës absolute, me ofertën tuaj për të ofruar transport falas për qytetarët në zonat e thella, për heqen e pagesës për qytetarët rom, po jo për ata egjiptian. Pra, ndeshëm me një kaos të madh përse përket kartave, me një kërkesë të opozitës, ngulkon opozita që qytetarët nuk duhet ta paguajnë kartën, duhet ta marrin falas. Dhe kam përshtypjen se ne po i afrohemi një precedenti të rrezikshëm të atit 2007-s, kur opozita nuk pranonte të hynte në zgjedhje për hir të certifikatave. Në rast se do të ndodhemi prapë në të njëjtën situatë. Pra në rast se do të kemi një kërcënim për bojkot nga ana e opozitës, cili do jetë veprimi juaj? Tani. Dhe a do ketë një shtyrje në zgjedhjet në Shqipëri? Së pari do të dal këtu. Së pari është normale që opozita të rri me lup për procesin zgjedhor.
dhe unë për këtu e garantoj, se unë kam mirëkuptim për lupën e opozitës. Jo. Së dyti, ajo që unë shpresh shumë keqardhje, se nga dita e parë e këtij procesi që ka një rëndësi të jashtëzakonshme për ne, dhe gjithsesi, kreu i opozitës nuk ka bërë qoftë edhe një herë vetëm thirrje qytetarëve të marrin kartat. Ka bërë mbi 53 deklarata dekurajuese dhe nuk ka bërë një thirrje për marrjen e tyre. Më fal, një minutë. Çfarë thot? Falas. A priori, jo. Sepse nuk mund të pranoj unë të jap falas një kontingjenti qytetarëve që rroga mesatare të cilëve në administratës 420 dolarë. Po dhe ju keni improvizuar. Më falni minutë. Shkoni tek egjiptianët, i thoni do ja falim juve. Jo, shkoni te Romë, tani unë dakord. Edhe ju keni improvizuar. Dakord, do flasim. Është voluntarizëm. Jo, do flasim ju. Dakord. Së dyti. U bën skontimet të parat dhe të dytat. Unë besoj se karta 2000 lek nuk përbën një barë për ato të kategori që ju anë dhanë. Unë besoj se u zgjodhen kategorit që u përjasht që do ipen gratis, me të drejtë, pse u shtu në Romë dhe Egjiptianë? I shtu dhe Egjiptianët. Sigurisht, sigurisht, pas një loj dalimit, pse u shtu? Pse u shtu? Një minut, tani, shiko, për jetim të ka një skemë, për të tjertë ka një skemë, dhe ne t'jeni sigurët, që nuk do mbetet njëri për pa mundësi reale ekonomike pa marrë kartën. Por, pse Romët dhe Egjiptianët? Sepse ka një statistikë të dashur miq, e cila thotë varfëria në këto kontingjente që janë edhe të mbyllura është 3 herë më e lartë se sa në shoqërinë tjetër shqiptare. Atëherë, dhe tani ç'po bëjmë, ne po t'japim një dhënë tjetër. Ne tani po regjistrojmë fëmijët e tyre. Sepse ka mungesë regjistrimi. Pra, por kjo s'lidhet me zgjedhjet. U shtu, urdhë? Kjo nuk lidhet me zgjedhjet. Prit. Lidhet me të gjitha kjo. Problemi edhe me, domethënë, pra, edhe dekada. Sot është dekada e Romëve, quhet kjo. Edhe egjiptianëve. Pas një dallim. Në çdo gjë dhe në çdo program. Pse kanë quajtur Romëve? Se kemi quajtur ne. Këtë gjetëm sepse u mblodhën vendet e Europës Jugendore, OKB-ja dhe një George Soros dhe të tjerë dhe e bërë një gjë shumë të madhe për të mujt me nëzirë nga situata ku janë. Pra, transporti. Pse jo më parë transporti? Sepse më parë transporti, sepse më parë qenat nuk ishin hapur në zonat fshatare, në zonat e thella. Tani që u hapen, ju orë zotëri që rini, po themë kullë të fildisht, po, nga redaksia në Sheraton, nga Sheratoni, e keni të vështirë të... E keni të vështirë të me imaginoni distancën ju nga Panaritin Vithkuq, nga Treska në Vithkuq, nga Qeremi, nga Qeremi Margegaj, e pjerë. Ka struktura dhe pjerë. Keni pranë juve. Kjo, më falim nuk, ju do të përshëndesit këte. Se i bët ka gjbonë. Sepse në qofë se ti, qarë po bëjmë, ne po bëjmë një transport atyre. E di zja bëjmë. Këta edhe të ndihmojmë, edhe të marrim kartat, edhe të mos marrim kartat. Sepse të zbresh tjetri 3 orë në këmbë, jo të gjithë kanë makinë. Nuk e kritikuam këtë aspekt. Të zbresh në këmbë për të marrë kartën, mund të përtoni. Nuk e kritikua këtë aspekt. Atëherë çfarë thash, a jemi përpara një rreziku të përsëritjes precedente 97-s me certifikatat? Absolutisht jo, do të marrin kartë të gjithë qytetarë shqiptarë. Në rast se opozita ka pretendime të plota. I keni kapacitet? Garantoni që një minutë, garantoni që nuk do të ketë radhat qytetarëve që mund mbeten pa kartë, po pritëm burse këtu. Garantojmë plotësisht. Çfarë po bëjmë tani? Problemi është që po shkoj edhe se merr dot kartën. Për ju dhe për publikun. Po analizojmë aplikimet e javës së fundit. E pa gjendje civile që të ketë lëshuar aplikim për ata që kanë pasaportë, do të paguaj gjobën sa çmimi pasaportës. Zoti Besha. Dhe në qofë se bën prap, do të largohet nga puna. Zoti Besha, janë 720 mijë vetë identifikuar pa pasaportë dhe pa kartë identiteti, por që janë votues. Rreth 900 mijë opozitë. 720 kanë zyrtar tani, se unë keni sigurt ju ka 200 mijë prej këtyre që kanë aplikuar. Për fat të mirë, ky është një proces transparent.
dhe për fat të mirë ka një monitorim shumë serioz edhe ndërkombëtar. Zotë Berisha, 200 meta kanë aplikuar. Vërtet në sanë dhe mua, që janë edhe në gjova dhe në televizor, që janë 187.000, kur solën listën, 500, kur bë analiza, 0. Pra dhe mos të thejë. Por jashtoni mundësinë e shtyrës mundësit të zgjedhjeve? Zgjedhjet. Unë zgjedhjet nuk do t'i shtyja asnjë ditë, po keq nuk jam kryeministër, po për t'i shtyrë s'preroj t'i shtyja asnjë ditë. Unë i afrova. Do më thënë, ekziston si skenari mundësëm shtyja zgjedhjeve? Absolutisht jo. Pse ekziston skenari? Më falni minutë. Po të doja unë t'i shtyjen zgjedhjet, thoja për dalje se e kam mandatin, kushtetuta thotë të bërim interpretime, se kjo afrim është bërë me ligjë, e kam votuar me ndërgjegje të plotë. Që do shtyjen zgjedhjet? Zgjedhjet janë kollë, do të jenë shumë mirë. Spotet publicitare dhe rikthehemi mas pak, më njëherë. Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë në këtë ballafaqim të kryeministit të Shqipërisë zoti Sali Berisha me një panel gazetarësh. Ju ndërpreva fjalën zoti Bedia. Fëzi se keni zakon të keq se do prisni për herë fjalën s'lenin, po do të rikthehem në një. U paguam për të ndërpreh fjalën? Po jo, po paguash jo për mua, për atë. Zoti Berisha, më fal, zbuzoj të bëroj në gazetarët me stres, po duhet të kthehem edhe një herë te çështja e presidentit, se nuk u sqaroi diçka. Që gazeta mund të keq kuptohen, gjithmonë nga ky emision dalin edhe tituj të keq kuptueshëm. Nuk kuptohen gjë, delegacioni shqiptar kishte ftesë nominale nga NATO, apo protokolli u bë këtu dhe u caktuan këtu emrat? Jo, protokolli bëhet në vend. Protokollin e bën vendi. Këtë mos ketë asnjë iluzion. Me fjalë nuk është se kështu. Por t'jeni të sigurt që sa herë të doj, të vendos, do të vi. Po lejo. Zonja Topalli tha dje që duhet të ketë një ndryshim protokollit. Jo, nuk do ketë ndryshim. Më falni një minutë. Në NATO, mendoj se ishte shumë normale që ishte presidenti. Komandanti që ishte, i përgjithshëm i ushtrisë. Por leat punë se nuk shkojnë në komandant e përgjithshëm, nuk shkojnë për komandant, nuk është ajo punë fare aty, nuk është. NATO është radhë para aleancë politike. Ka një headquarter NATO në Mosh, që është komanda ushtarake e NATO-s. Pra, ishte shumë normale dhe asnjë mund të mendoj që presidenti mos vinte, asnjë mund të mendoja që kryetaria e parlamentit mos vinte në një akt, në një moment historik. Se cili donte të përjetonte historinë asaj dite prej tyre, me ata dhe unë kam qenë plotësisht dakord me këtë përbërje delegacioni. Tani, sepse ju e shtroni kaq shumë, por puna juaj është e interesit të madh publik. Por protokolli, faleminut, protokolli i shtetit, meqense e bëhet drejtor të një ministrie, është protokolli që ka marrë porosi që kjo do jetë. Asë gjë këtu. Dhe prap të themi gjë, me qënë se me pysni, nuk është një mangësi. Absolutisht. Pse edhe rastet tjera ka, në tërsi, në vendet rubriat parlamentar shkojnë kryeministrat, po ja shkojnë, pse s'ka asë një, nuk përbën një figurë. Tjeni të sigur që së përbën asë një figurë negative. O zotë Berisha, darim të kartat... Për pjekja për të thanë pastaj se pse ishte shefi i ekzekutivit është absurde. Zotë Berisha, më gjeni një pyetje për të kartat. Mendoj që edhe nga takimet personale dhe me shumë përfaqësues diplomatike ndryshme, është ngritur si shqetësim dhe theksohet se pavarësisht nga mundësia e mirë ky shtet e ka të pamundur për shumë arsye të pajisi 100% shqiptarë me kartë identiteti. Duhet ndaloj këtu. Me sa përqind të kartave të identitetit të pajisura nga shqiptarëve i lejohet opozitës të hyjë në zgjedhje? Sepse jam i sigurt dhe unë që 100% është e pamundur, se çata nuk duan të marrin kartë. Do të 90%, të 95%, të 80%, që ta dim kur gabon opozita, kur gabon majoranca. Tani unë duhet t'ju siguroj ju se kartat e identitetit për të gjithë ata që nuk kanë pasaport dhe që duan të votojnë, do të jenë disponibël pa asnjë koment. Në çfarë date? Në çfarë date? Në çfarë date? Kurdo? Datën. Data para zgjedhjeve. Para zgjedhjeve. Para zgjedhjeve, pa diskutim, para zgjedhjeve. 100% e njerëzve? Sigur. Tani 100% shkoj. Mundësia të teorike. Kur 100% tani? Po pra të vetëm. Zotëri, po të dalisht të bësh një anketë aty në rrugë, mund gjesh jo pak njerëz që thonë se shkojmë vota kur, ose s'kemi votuar. Vota është tjetër puna ajo. Refuzuesit. Por problemi zgjedhjeve nuk është ky, mor zotëri. Ajo që më bën mua përshtypje se si mediat përjetoi një periudhë pothuajse narkoze për zgjedhjet, nuk konceptoni ju që zgjedhjet janë të mërësisht. Për herë të parë në histori kërcënohet një asimetri totale në zgjedhje.
A e kuptoni ju që ai s'do t'i ka kryetar bashkie? Me këta bëj garën unë pastaj më thujti. Jo më thujti, ja më falni minutë. Do vi pas 4 javës. Po jo, jo, një minutë, një minutë. Do vi tani. Jo, se, po jo po këto. Po nuk do na përdorni ju vetë tani që të shoni. Jo. Imagjinoni ju, një kryeminist në garë me një kryetar bashkie. Po shumë e bëni garën se vetëm bashkinë. Po pas shkoni gjallë me një jot gjallë. Po nuk bëhet kjo am topë. Po lëni zotë. Prandaj mbush jani mendjen të bëhet burr, të jap dorëheqjen nga kryetari i bashkisë dhe të dalë në fushat sepse lëndohen edhe antarësitë i lëndohen, zgjedhjet i lëndohen, mbështetësit i lëndohen. Po do të presim shpallën lista në fund të opozitës së Berishës. Jo, Betej, jo, më falni minutë. Rivalin e duan Betej. Je kryeministër. Je kryeministër i vendi anëtar të NATO-s, le t'i lëmë diversionet për krenë opozitë. Po pse diversionet jo dikte? Kur të vi ai? Kur të vi ai? Po e pyesim për atë. Po që sem gjë di një rast. Kur të dalin në vendet anëtare të NATO-s, në vendet demokratike që garohet njëri kryetar bashkie dhe tjetri pak për krizën ekonomike, flasim pak për krizën ekonomike. Nëse do flasim për krizën do jap fjalën zotit Haxhiu një minutë sepse po shkëputet linja me Kosovën. Zoti Haxhiu më njëherë. Përqendroni. Zoti Haxhiu. Përqendroni analizat tuaja të ky fenomen. Se këtu po ndodha ajo që s'ka ndodhur kur. Zoti Haxhiu. Jo, unë sugjeroj miqësor. Se paragjykojmë dot kur shpallet lista. Pozitiv. Mirë, dakord. Gati jam. Gati jam, nuk të shoh në forum sot. Jo, se është debat interesant nga Tirana dhe unë nuk po duhet ndërhy për gjërat e cilat janë interesante edhe për ti dëgjuar. Nuk e ke zakon fakt. Po, fakt do bëj 2-3 pyetje, ndoshta për të nxjerrë debatin pak, edhe atje. Zoti Berisha, kur keni hyrë në zgjedhjet e vitit 2005, keni hyrë me sloganin me duart e pastra. Në kohën kur po fillon një fushatë e re, a mendoni se qeveria juaj ka dalë me duart pastra? Pyetja dytë ka të bëj me zgjedhjet. Gjatë gjitha sondazheve kenim përparësi nga partitë tjera. A jeni të sigur që ju pas datës 28 nuk do lidhni koalicion me partinë socialiste për të formuar qeverinë? Dhe pyetja tretë... Në zefi shumë dhe vatë. Fa? Po, dhe pyetja e tretë ka të bëj me Kosovën. Është para parë që ju të vini në fund të prillit në Kosovë. Por, mesa ne kemi informata, ju e keni shtyër për maj. Keni ndonjë arsye personale, apo Kosova nuk është përgatitur për një pritje çfarë ju e meritoni? Problemi është kështu se po ja nis nga kjo e fundit ti, po më rikujton Beratin. U ul para me dhe më thoshte, kur ke takuar ti kosovarin e parë? Tani i ndërruar zotrim Kosovë, un jam çdo ditë me shpirt, me zemër, me mendje. Se kur do vi fizikisht, do t'i inaugurojmë një herë. Do të shemim murin e Berlinit që kemi aty në Kalimash dhe do vi. Po pa u hap tuneli, do të hapet tuneli. Do shkosh me makinë, domethënë. Do shkoni me makinë. Se si do shkoj, po atë duhet atë tunel duhet ta hapim atë. A kupton? Kjo besoj pyetja për Kosovën. Kështu që unë e kam domethënë e pres me shumë kënaqësi. Me shumë kënaqësi vizitën. Dhe pyetja qeveri e përbashkët me socialistët me gjenisëm nga fundi. Në rast krize mos problemi. Tani do të përdor një shprehje, është një lloj si të kërkosh eskimez në shkretir, të kërkosh aleancë time me socialistët. Nuk ka aleancë. E ka kuptuar ai? Atëherë do të shpallni zgjedhje të reja me gjas. Zgjedhje të reja apo fitore të thella atë përcaktojnë shqiptarët. Dhe çështja e duarve të pastra. Po, keni dalë me sloganin duar të pastra, a mendoni që i keni më të pastra tani që po dilni? Tani në qofë se u referohemi ati që quhet watchdogu më serios botror në luftën kundër korrupsionit. Kemi prokurorin këtu, kemi të cilat këtu, s'na duhen watchdogët në... Në qofë se i referohemi watchdogut
më serios të botës për luftën kundër korrupsionit. Në asnjë dokument të tij nuk ekziston fraza si të ekziston për qeverinë shqiptare kampionën reformat e luftës kundër korrupsionit. Kemi raportin e departamentit të shtetit për atë punë, watchdog i mirë. Më falni një minutë. Po, ky është institucioni më i besuar në luftën kundër korrupsionit. Pra shpall kampion në këtë luftë. Nuk e prisja një vlerësim me kaq superlativa, por isha i binur në rezultatet spektakulare të kësaj lufte, pavarësisht se sërish duhet them se korrupsion ka, sërish duhet them se është i përhapur. Okay. Dhe fundit, korrupsioni nuk shënjoset. Por, le të largohemi nga deklaratat. Cilat janë rezultatet konkrete të luftës kundër korrupsionit? Janë 4.2 miliard dollar më tepër në arkën e shtetit, në arkën e publikut, me të cilat është bërë rritja më e madhe e rrogave. Sot nuk ka vend në Europë që të ketë rritë rrogat 68% në mesatare, si që ka rritë qeveria shqiptare, në cilë është bërë rritja më e madhe e pensioneve, me cilën është shkëndruar në një kantier të vërtet infra e gjithë rrugët e Shqipërisë, me të cilën janë rindërtu ose ndërtu nga e para 1.080 shkolla, me të cilën janë ndërtuar mijëra kilometra rrugë rurale. Pra, po të mos që lufta kundër korrupsionit në mënyrë absolute, këto do mbeteshin vetëm fjalë në letër. Tjetër, çfarë bëm pas këtij klasifikimi? Privatizuam të gjitha korporatat e mëdha, të cilat kanë qenë korpuse korrupsioni, do të dalë aty. Korpuse korrupsioni total. Do të thënë, keshi, jo, arboja, keshi jo, ngatroni, jo keshi. Ose shpërndarja e energjisë. Ai është problemi kryesor, disa digat kanë menaxhim tjetër, dhe është një problem me problemet korruptive menaxheriale lidhen me shpërndarjen e energjisë, besoj jemi dakord. Po. Sistemi rafinerisë, ndalimi çdo prokurimi tjetër përveç se elektronik nga viti 2009, finalizimi taksave online, pra kjo luftë po vazhdon, por kjo është një luftë e vazhdueshme. E rëndësishme është që është konsoliduar koncepti dhe ideja që gjithçka duhet të shihet në raport me korrupsionin. Kishte shumë përpjekje që mos ta privatizojmë armën se na ipte nga fitim, kishim një fitim prej 15 milion euro në vit. Absolutisht asë një hezitim, sepse ipin 15 milion dhe vildhin 15 milion. Jo se mund ju. Që që u bë gjë jashtë zakonisht pozitive. Në opozita thotë që është privatizim problematika dhe aja, për. Më falë, do të themur, do vijun aty, po. Dakor, dakor, se sot opozita dhe e themur aty që të opozita. Së dyti, hoqem 2/3 të licencave. Së treti, po krijojmë one stop shop për licenca dhe lejet. 367 ditë kërkon të leje ndërtimit në Tiranë. 45 ditë dhe asë një orë me tepër nuk do jetë me ligjin e ri. Që vumë ne. Tani, dhim të privatizimi. Kjo korporat, jo, do rio të armonjër, të armonjër. Okej, okay. Kjo korporat, në vitin 2004, ka dalë në privatizim dhe është vlerësuar gjithsejt 10 milion dolar, jo euro, dolar. Kësaj radhe, me një pjesëmarrje prej 4 kompanish, e para ishte me 130 milion dolar. Çfarë është protesta e opozitës? E tëra është orkestrim nga... E dyta ishte 100 milion ajo, që ishte mbrapa saj. E tëra sepse Tajvani, i cili qëndron të diku në ato kompanit mrapa, nuk mori tenderin. Dhe Rama orkestron të gjithë media dhe opozitën kundër një privatizimi të shpallur me suksesmi. E ndi gjuhët ju, edhe kushe ka bërë privatizimin? Patent Box ka bërë privatizimin.
një nga kompanitë më serioze të planetit në këtë fushë. I keni marrë lekë të armës, zotë Bresha? Të gjitha, qindar për qindar. Atë mund të bëj një pyetje? Absolutisht që të gjitha. Një pyetje vetëm. Marrim keshin, më fal, marrim keshin. OSSH-n. Cilat janë deklaratat e të gjitha institucioneve që morën? USAID-it, IFC-s, Bankës Botërore dhe me radhë. Mor zoti, këto është një sukses i do të thosha unë se të privatizosh në kohë krize. Se viti 2008 ka qenë vit krize. Të privatizosh armën me një çmim 13 herë më të lartë se në 2004 kur nuk kishte krizë. Kjo besoj se është bërë procesi i një momentor, me që jemi të bëjë sigur, jo më falë mentor se do mikin, mi minut. Ja, i sigur, me që jemi të këto privatizime dhe thatë që keni marrë këto lek. Ndërko, kemi flitë dhe për një lojë krize, po pse i merë një lek bankës Shqipëris, hua, kur i keni këto lek, madhe dhe sot deklaruar që i kemi mirat financiare. Pse ja merë një këtë kredi bankës? Jo, si marrë në bankës Shqipëris. Bankës Shqipëris, pra? Jo, bankës është ndryshe ajo, ta se mund të shqesht ajo problem. Sepse kjo i tremë njerëzit, tonë qeveria merë... Nuk e marrë bankës. Tani. Po si është? Pra, jo, nuk e... Ne kemi marrë, do me thënë. A dështuat privatizim në Insigu? Po, pritë në lasë, po e përshë... Insigu... Ti kalon nga... Insigu është një nërmarje rentabel, jo monopol, nërmarje konkurente në një treg të lirë sigurimesh, dhe është e vërtet që kompania e cila pruri ofertën më të mirë, për vështërsi të veta, kërkoj ca kushte që ne nuk mund plotësojmë, nuk mund t'i pranonim. Është tërhequr dhe Berzhi nga këtë? Jo, Berzhi ka qenë, është në marrëveshje, ka tërhequr. Shiko, në privatizimin e tyre ata kanë pas të drejtën të dorëzojnë në momentin që gjykonin oportun aksionin. Kemi humbur ne. Asnjë humbje. Nga tërheqja e tyre. Asnjë humbje, zero humbje. Zoti Berisha, pse merrni kredi? Fitimi ndahej me ta, fitimi është territori ynë tani. Po. Bankës pse i merret kjo shumë 350 milion se sa është? Jo, 300 milion private. Në tregun ndërkombëtar. Pse merrni kredi? Po bra. Kur keni, pra kur keni lekët? Jo, jo, më falni, shumë e drejtë. Po bra. Normalisht operohet me bono. Dhe për çfarë doni këto lekë? Po, flas, do flas. Normalisht me bono, po, në rregull. Dhe këto blihen nga bankat e brendshme, bankat e vendit. Ne për të hap hapësirë sektorit privat dhe për t'i hap hapësirë kredis për sektorin privat, ju drejtuam tregut financiar ndërkombëtar për të marrë këtë kredi. Sepse, në qoftë se bankat do jepin tazam qeverisë shqiptare 300 milion kredi, natyrisht portofoli i tyre për sektorin privat do ishte më i vogël. S'ka asnjë arsye tjetër. Nuk ka rrezik. Zero. Zero arsye tjetër. Ju zero fat. E kemi bërë dhe vjet. Tani ku është një, do të them, meqenëse doni një avantazh i kësaj. Ka një avantazh kjo. Pse ka një avantazh? Çfarë kemi bërë ne me këtë? Ka një listë kredish nga institucione financiare ndërkombëtare, të cilat për hirë të vërtetës, për shkak të procedurave, çfarë do që të bësh, nuk livrohen dot në afatin e duhur kohor. Ne, mirë po kjo ishte një lloj dënimi. Pse ishte dënimi? Sepse ti buxhetin, kur e hartoje në fillim të vitit, e hartoje mbi bazën se këto kredi do të investoj kaq, 500 milion. Ato s'realizoheshin. Dhe në pamjet parë, situata makrofinanciare ishte stabil, por investimi me të i pabë. Atër ne thamë dalë, jo, nuk e si me tutje, nuk të bërë. Ne nuk kalojmë tavanin e përcaktuar, por tavanin, por hapsirën të ambushim plotësisht. Dhe morem 10, 300, po, e kam shpjeguar një, po. E morem 10, 300 milion, morem si mjetë për së i domarim, edhe kushme rrë. Juve folot në fillim të emisionit për pozicionin e FMN-s në vitin 96, 97 në kohën e piramidave. Vim në pozicionin e FMN-s në vitin 2009, ku aktualisht përballim prapë me një krizë. FMN-ja ju këshillon që ju mos rrisni pagat dhe pensionet siç e keni premtuar. Ju do ta dëgjoni FMN-n apo tani, do bëni sipas mësuar? FMN-ja është një institucion ndërkombëtar që si mision kryesor ka stabilitetin monetar. FMN-ja ka një kontribut historik në ndihmën që u ka dhënë vendeve, si të vendet tona, për stabilitetin makroekonomik dhe monetar. Por, tani me qenë se FMN-ja është institucion me cilin dialogohet në mënyrë permanente. Në të gjitha rastet ka qenë absolutisht kundër uljes taksave.
por ka pranuar vendimin ton. Aktualisht është vetëm këshill që e FMNO-ja. Jo, fal, tani do të. Edhe Banka e Shqipërisë ju ka. Keni sigurt ju? Edhe Banka e Shqipërisë. Kur FMNO-ja nuk këshillon rritje rrogash më shumë se indeksi. Kur? Dhe nuk është se ka gabim. Më fal, nuk është se ka, e ka drejt. Indeksimi. Da e dëgjoni, zotë kryeministër. Për tani. Do i rrisni pagat e pensionet? Absolutisht do t'i rris. Sepse unë jam njëri që i besoj. Ku po kthehemi sot? Ç'po ndodh sot? Ne themi ç'do ndodhi mbas lidhjes. E vërteta është që Keynes, sa do që i kritikuar, por fakti është se ka spostime drejt ti. Cili është thelbi doktrinisti? Rritja konsumit e shpenzimeve. Kjo është nga teoritë me cilën bazohet jo. Tani drejt saj, domon aty, tani po të marrim tërësi, po marr këtë. Çfarë kërkon Keynes për shkak? Kina është një treg gjigant. I kërkojnë të rrisë konsumin e brendshëm. Edhe Kina po e bën këtë. Po e bën këtë si. Po pra, ka dhe këshilla që rritet roli i shtetit në ekonomi, ndërkohë që ju vetë po roli i shtetit rritet nëse shteti ndikon në konsum. Edhe në Irlandë po bëjmë rrogat. Jo, Irlanda, Irlanda, Spanja dhe Portugalia kanë treg, kanë kas problem ndërtimet. Ka qenë problemi kryesor i ndërtimeve në real estate ka qenë gjithë çështja më shumë, më shumë. Tani Fondi Monetar kërkon për prekocion të mos rriten rrogat dhe pensionet. Prit. Ne kemi në qoftë se nuk do ka vende që po i ulin rrogat, po i ulin. Irlanda, vendet Baltike, Kroacia, një seri vendesh po bëjnë ulje rrogash, që është masa më e rëndë që mund të marrë një qeveri. Imagjinoni ti ulësh rrogat 10% tani jam thotë. Jo, po s'po bëhet në blok. Se bëhet kjo, jo më fal vakt. Disa kategori. E di pse bëhet kjo? Kjo bëhet vetëm për një arsye, ju lutem. Tani, ju lutem. Kjo bëhet se nuk kanë para me paguë. Nuk kanë para, nuk krijojnë të ardhurat. Ne i kemi para. Tani që unë them se nuk do rrish rrogat duke patur parat, unë të nuk e them dot. Unë do rrisë rroga. Po nëse nuk do kishim zgjedhje, do e gjoni të këshillën e FMNO-s? Absolutisht nuk ka asnjë lidhje me zgjedhjet. Dhe unë po të garantoj që çdo vit kam patur vetëm një këshill, mos i rrit në këtë mënyrë rrogat. Rrogat fondi, edhe me të drejtë, jo gabim. Nuk sugjeron kur rritje më të madhe se sa inflacionin. 2-3%, aq është inflacioni, aq rriti thotë. Bashkë me zotë kryeministër. Ka një rregull aty. Bashkë me FMNO-n. Pra dhe s'ka gjë me zgjedhjet kjo. Për herë të parë edhe Banka e Shqipërisë ka dalë në pozicion kritik ndaj qeverisë. Të dy palët ose të dy organizmat bashkohen edhe në parashikimin e rritjes ekonomike të këtij viti, i cili do të jetë nga 0 në 1%. Vim tek. Çdo të bëni ju në një rast të tillë, do të rishikoni, sepse ju keni projektuar një buxhet që lidhet me rritje ekonomike për 6%. Do të shkoni tek reduktimi shpenzime, do të rishikoni buxhetin, do shkoni me një buxhet të ri, do të parashikoni fond krize, do të thënë do të përballeni me krizën seriozisht siç ju sugjeroj. Tani meqense më pyesni, do të them unë ju. Kur kemi bërë këtë buxhet, ne kemi vendosur rreth 300 milion dollar kontingjencë. Ky buxhet është bërë me kujdesin më të madh. Një, në këtë buxhet nuk janë përfshirë asnjë nga privatizimet. Jo sa ato me parlament do përdoren dhe do kalojnë në parlament. Por nuk janë përfshirë pikrisht për këtë që thonë ju, për këtë për kujdesje. Por deri tani, ne kemi realizuar të ardhurat 7% më shumë se vitin e kaluar. Tani, çfarë do të themu? Si kemi parat, kur parat i kemi, orë zotëri. Pse del zotëri e ti, çdo ditë kriza. Kriza ka treguesit. Unë nuk them që s'ndikon. Po merrni, shkoni lexoni eksportet. Ka një rënje. Po ja sa rënje? Sa është rënja zotëri? 18% ka qenë sot. Absolutisht jo. Ka një rënje vetëm as 2% jo. Ka rënje ndërtimit. Ka rënë ndërtimit. Më falni minut. Ka rënë tremitancave. Të lutem një minut. Ka rënë ndërtimit. Kredia për 6000 apartamente. Ja pra. Po
më duket ishte një skemë komplikuar ajo, se mund t'i japte shteti me 3%, duket skemë komplikuar. Jo, gjithë ekspertët. Nuk është ajo që ndim, ajo ndim marrë deri tani. Sa mund të hipet sektori ndërtimi? Sa qytetar kanë marrë deri tani? Sa qytetar kanë marrë deri tani nga këto 6000? Se keni thënë 4000 apartamente për të pastruar deri. Asnjë qytetar. Tani jo, po, mfalni një minutë. Ti je i sigurt që ata do t'i marrin? Po do t'i marrin. Ko e ardhshme. Aty janë ato. Mfal, aty janë, ai do filloj me njëri tipin. Por ne me detyrim sjapim kujt kredi? Jo, janë, ato do afrohen, dhe ne, më falni minutë, ne vetëm gjë që mund të bëjmë, zoti Peza, mund të bëjmë të mbulojmë interesat, por kushtet tjera nuk mund të ndryshojmë. Kush donë që të marrë kredi pa interes, shkoj të marrë. E pranoni shifrën e famërat 0-1% rritje, ju duhet realisë të këtë. Se kishtë shifrën tjetër? Unë do të me qenë se po më pyet, unë kam këte, unë në mënyrë absolute, pranoj vetëm shifrën që thot për llogaritja që bëhet. Kam një eksperiencë të gjatë në këtë vend. Në qoftë se më pyet mua një gjë, në qoftë se ka një gjë që është falsifikuar në Shqipëri, është rritja ekonomike. Pse? Dini orë zotë i shifni pak. Janë mbi 500.000 ndërtime të reja. Ku janë të shprehura këto? Po them apartamentet, ndërtimet janë. Ku janë të shprehura këto? Më thoni ju mua. Unë nuk them se nuk ka një Shqipëri me mundime. Nuk them që nuk ka kasolle. Por kjo Shqipëri të jeni të sigurt ju. Janë informale, zotë kryeministër, prandaj s'janë llogaritur. Po tash unë, po ato janë para investim, zotë Peza. Ato janë investim, janë kapitalizuar 0-1%. Prandaj falni kapitalizuar ato janë në treg. Sa do jetë rritja ekonomike, unë do ta ndjek. Nuk mund të them, s'kam dëgjuar kur të parash të them se do jetë kaq apo aq. Kishit parashikuar më lart se majorancë. Jo, prit një minutë. Një sekondë. Është normale se ti vendet e tjera janë minus gjana. Gjer tani bazuar në të ardhurat që kemi dhe në situatën, parashikimi ynë është korrekt. Parashikimi. Çfarë? Po tash mund të them. Okej, okej. S'mund të them që ato janë të ardhurat, ato janë transaksione, ekzistojnë të gjitha. Ju tha të ardhurat, po drejtoria e organave sot ka raportuar një humbje rreth 1 milion dollar. Jo, më sa? 1 milion dollar. 1 milion më shumë. Më shumë. Më shumë është humbja. Në raport me planin, kështu që. Jo, më shumë. Është humbja më e madhe. Në dogana ka një rënje, por në tërësi doganat atime rritja 7%. Tani ç'po ndodh? Po analizojmë një për një. Pse është rënje dogana? Është rënje sepse ka lidhje me çmimin e grurit, i cili ka zbritur nga 460 dollar në 140 dollar, 180 dollar. Ka lidhje me çmimin e naftës, si ishte 140. Ka rënë konsumi, zotë kryeminist. Urdhë. Ka rënë konsumi, ajo është kërkesë ofertë, po të kishte kërkesë tregu. Po hanë më pak ti tani? Si? Ç'po ndodh me ty? Po, lidhe ka kjo se s'është konsumi vetëm buka. Se ku jemi tu kanë më shprekur konsumi ka në këtë shkallë, mos më falni minut. Që të prekët konsumi, duhet të ulen rrogat, duhet të ulen pensionet, që të prekët konsumi, duhet të rriten çmimet. Po ky është një vend që bëhet nga emigrantët tani. Janë prekur, vend që bëhet nga emigrantët tani. Janë prekur pse ndërtimi ka rënë 30%. Tani unë kuptoj një gjë. Mallrat e luksit kanë rënë. Tani po luksi është luks. Tani luksi është konsumi është ai. M'falni minut. E di që është problemi juaj? Është shumë serios. Nga një anë pëlqeni luksin, nga anë tjetër s'doni të quhi borgjes. Po si t'ja bëjmë këtë? Po thoni ju pak këtë. Jo, thoni ju. Nuk është fjalë keqe borgjes. I vetmi vend në botë orti që nuk dëgjon njerëj që të thotë se jam borgjes, ti thën vetes po nik, pavarësi edhe shkon me ndonjë njerëz. Çdo gjë që të ndodh me ne prapë nga ne këtu vetë. Na pak kjo është kontradikta juaj, kjo është kontradikta juaj sepse ju i kritikonit ata që lashe me Vaskat Florinta, do. Ju e kishit ata figurën e kishit si proletar, në pak të nështë. Qasë si proletariat e ishte. Po, sepse kur shtisja unë për skim kasate... E dim që me shifra ekonomike nuk të mundim dot. Ka dhe në efekt? Zoti kryeministër, e dim që me shifrat ekonomike nuk ju mundim dot dhe doja që... Me të vërtetat ekonomike, jo shifrat. Jema ja. Ata nuk verifikohen dot. Se një ministri juaj... Para disa ditë është ta që kemi bërë 300 e ca shkolla, ju sot atë 1020. Të reja 300, thash, falë, dëgjoj pak termin. Të rindërtuara dhe të reja, thash. Ja, sigur, ka qenë korrekt me 300 të vim pak ke fushatë elektorale e zgjedhjeve. Kam një pytje për majorancën që ju drejtoni dhe për partin që ju drejtoni. E ka grupime
të interesuara brenda kësaj partie, pra brenda partisë tuaj, të interesuar për humbjen e Partisë Demokratike në zgjedhje në mënyrë që më pas të synojnë dhe të tentojnë krehun e Partisë Demokratike. Tani, unë personalisht jam i bindur që drejtuesit e Partisë Demokratike kanë përkushtimin më të madh në këtë fitore. Dhe e kanë të qartë që po shkohet drejt saj. Po shkohet drejt saj. Kështu që Zotë Besha, më falë, falë. Po leta sharoj një forumet njërë, se të bëj një analizë, keni probleme dhe me forumet. Drejtuesit është e Partisë Demokratike. Jo, se kur flisni dhe du keni parasysh vetëm përgjithsisht një, po se forume s'kam, ledhe forume s'kam. Forume, gjendje s'kam, kongres, Zotë Berisha, kam në këtë pytje, në këtë pytje kam parasysh këtë analizë të thjesht. Zgjedhjen Tiranë s'ka, do në s'po. Në këtë pytje kam parasysh këtë analizë të thjesht. Fushata elektorale e Partisë Demokratike këtë radhë ndryshon pothuajse totalisht nga fushata elektorale e gjithë zgjedhjeve të tjera në këtë aspekt, që ka qenë një fushat gjithmonë e centralizuar, ku figura e kryetarit partisë, pra figura juaj, ka qenë në qendër të gjithë fushatës, keni qenë ju ai që gjithmonë keni bërë mitingjet, gjithmonë keni bërë prezantimet, gjithmonë keni mbledhur njerëzit në sheshe, keni mbledhur në pallate sporti etj etj. Tani vëre që është një fushat policentrike. Ka një fushat që duket se e bën më vete zonja Josefina Topalli, ka një fushat që duket se e bën më vete zoti Sokolov Dashi, ka një fushat që e bën më vete zoti Patozi, ka një fushat që e bën vete zoti Berisha. Po, tani shumë saktë, kjo që thotë kjo është saktë. Vetëm në mënyrë absolute kjo është një vendim. Meqense do ta ashtu, në radh parë i Sali Berish dhe i drejtuesve të tjerë. Çfarë po bëjmë? Nuk po bëjmë tamam fushat. Por po bëjmë takime intensive me qytetarët për një dialog. Në të shumë e vërtet e që thotë. Dhe këto do të jenë në të gjithë vendin. Nuk jemi në fushat, është para fushat. Është para fushat. Kur do filloj fushata për ju? Kur për caktën ligji do filloj fushata. Do të ndalem pak te Berisha, një sekond, te PD. Që është gjithçka e koordinuar. Zotë Berisha, do të ndalem pak. Dhe do ketë fushata ka, kjo fushat që vjen, do ketë disa risira, do ketë disa Zotë Berisha, do të ndalem 2 minuta vetëm te fushata për PD-n e Tiranës. Se më duket interesante se këtë herë ka si më shumë kandidatë dhe më shumë ngjyra. Ju keni një preferencë për ndonjë nga kandidatët dhe do lini këtë garë që të bëhet pa ndryhyrën tuaj fare? Kjo është një garë e hapur. Po. Por unë nuk mund të, do të them, ka statuti, ka një 27 statutit të PD-s. Po i cili përcakton që kryesia është ajo që përzgjedh. Përzgjedh. Po më sa duket do ketë kandidimet. Donin çik po prit në ti edhe baza që ti ofron. Je i sigurt që baza do jetë ajo që do votoj dhe ka kandidatura shkëlqyra siç është Aldo Bumçi. E morëm vesh për këtë për kë e jemi. Zoti Mustafa. Po ka edhe kandidatura tjera. Zoti Mustafa. Shumë mirë. Do ta kaloj i sigurt ti është. Do ta kaloj kryesia e madhe kandidaturën e Zotit Mustafa? Urdhë. Do ta pranoj kryesia e madhe, kryesia qendrore. Se ju mendoni se do të përjashtohet Zoti Mustafa nga gara nëse ka dëshirë? Jo, absolutisht. Jo, i ka dëshirë. Jo, nuk mund të përjashtohet. Ja u them unë që tani. Ju do dilni në favor të apo të tjerit kandidatëve? Do dilni në favor të Aldo Bumçit tani. Do dilni në favor apo doli në favor të Aldo Bumçit u tha. Po prit me ta thot vetë apo s'e thot ti? Tani, më falni. Zoti Mustafa. Po them me Mustafa. Kur e keni pyetur ju, u është përgjigjur me ndershmëri. I e konsultuar me kryetarin? Jo, tha. Është përgjigjur, jam konsultuar me statutin. Me statut. Edhe statuti e ka pas shumë drejt, statuti e parashikon këtë s'ka asgjë. Kjo ju unë tani. Jo, s'është vetëm ajo, ne kandidat tjerë. Një pyetje tjetër për fushatën, zoti Berisha. Ju në 2005-ën parashtruat Kopin si një risi të fushatës suaj. Aktualisht, ju do hynë në fushat me këtë grup, me këtë ekip që qeverisni dhe këtë ekip që keni parti, apo keni ndërmend të fusni persona emra të rinj? Dhe nëse po, cilët? Gërshetim do të jetë, gërshetim do të jetë. Hapja është parimi im themelor, por ky ekip sigurisht që ka patur, ka dhe do ketë rolin e vet të padiskutueshëm. Dhe meqense ky sistem zgjedhor parashikon mundësinë që aleatët tuaj më të vegjël mund dalin dhe pa deputet fare nga zgjedhjet, ju keni një, të themi, aleancë ose një
marveshe paraprake se pas zgjedhjeve do t'i ofroni poste i qeverisë atyre? Unë në këtë sistem zgjedhor, dhe që e quaj një detyrim të madh ta plotësoj, është që vajzat dhe gratë shqiptare të zënë vendin që meritojnë në parlament. I gjeni dot? Absolutisht po. Në mënyrë të padiskutueshme ka të afta të zonjat kompetente dhe shpresoj që kjo të shënoj një kthesë në parlamentarizmin e Shqipërisë. Tani puna e aleatëve që donë kjo. Aleatët ka qenë marrëveshja ime me ta ka qenë kjo. Dhe kanë qenë përsisht dakord. Të marrin, të pranojnë atë, do man, votat që marrin t'i kenë deputet. Kjo do ndodhë në rrasë se do ketë që sprotsoj numërin e deputetit, nuk ka dyshim që do jenë në format të ndryshme të përfshirë në qeverisje. Po, por jashoni mundësinë që ti fusti në listat e PD-s. Jo, lista s'fut. Në listë maleatët, listë maleatët, një pyetje të fundit. Po, një pyetje të fundit se do të fusë spotet që të kthejmë për... Ju e hapët atë në shkrimin e marveshe maleatët me partinë republikane. Po. Edhe mua me një herë me kryetarin e saj, që është një kosisht ministri dorheqër për shkak të Gërdecit, i ndjekur penalisht për shkak të Gërdecit, edhe mua me një herë mua sot, do në ajo firmë më sot në mëndi majhët e Gërdecit, edhe qarë keni thënë jurët saj, tani në qofë se këj ministr nuk ka faj, në qofë se Kupole Ushtarake nuk ka faj, në qofë se, ku dhjon, Deli Jorgji nuk ka faj, ku shë ka faj, do në për Gërdecit? Kë shqipë një fajtorë? Më falj Ka shqipë ju fajtorë, dëmë. Keni ju në ide për fajtorin, apë? Më falë një minutë. Së pari se kush fajtori, është drejtësia dhe jo ekzekutivi që përtaktorë. Ju s'po e lini prokurorin, po juve, kë shikoni? Të lutëm. Absolutisht, i është dhënë institucionit e prokurorisë e gjithë ndihma e plot dhe totale në këtë hetim. Dhe nuk mund, të paraqes kush qoftë dhe faktin më të vogël për pengesën më të vogël. Jo. Kategorikisht. Është drejtësia ajo që do përcaktoj fajtorin dhe jo ekzekutivi. Në qoftë se ka patur një qëndrim, ka patur ai qëndrim që unë besoj se u faktua se ishte një rrugë e gabuar. Kur u tha ka shmangur, ata që si shmangur, ka që mund të themë. Tere, spotet publicitare rikthehemi për pjesën e fundit. Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë për pjesën e tretë të emisionit ballavaqimit të kryeministrit Sali Berisha me një panel gazetarësh si dhe me në tre mënyra të ndryshme publikun, është një panel studentësh në sallë, janë pyetjet që ne kemi bërë sot paradite me njerëz të rastishëm në rrugë dhe pyetjet që kanë ardhur me SMS përmes publikut. Ju lutem zotë Berisha, po fus pyetjet e para të bëra sot në rrugë para se të fillojmë me studentët. Ju lutem vetëm sa më konciz në përgjigje. Fillojmë. Jam përzgjedhur mos gaboj 8 veta. Do të të pyesja, nëse keni një pyetje për kryeministrin Berisha, ai sot ka vendosur të përgjigjet qytetarëve të Tiranës, një pyetje që u keni që ai ta dëgjoj personalisht. Pa qartë është problemi i asaj rritjes dyshifrore të ekonomisë. Nëse zoti Berisha do të argumentoje, duhet t'jape ma shumë argumenta popullit se do t'arrihet. Kam folur për rritje dyshifrore, kur Instituti Statistikave të cilit unë i besoj plotësisht, certifikuar nga ekspertët e Fondit Monetar dhe Drejtoria Statistikës Fondit Monetar, ka bërë fjalë për rritje dyshifrore. Në 3-3 mujorët e parë, më falë, në 3-3 mujorët e parë të vitit 2009, rritja, të vitit 2008, më falë, rritja ka qenë dyshifrore 10%. Nuk kam folë dhe nuk flasë kur për rritje në avancë, sepse unë nuk bie dakord ka shumë, parashikimi është i nevojshëm, por mbrojtja e saksisë parashikimit është shumë e gabuar. Pyetja tjetër? Prandaj dhe është në detyrimin tim si kryeministër të pres Institutin dhe dhënat e statistikës. Natyrisht nuk pres që në këtë vit rritja tjetë dyshifrore, asë se kam thënë ndonjëherë, por
me qenë se qytetari e shtroj, po ta krahasosh me vendet që shkojnë minus 5 dhe minus 7, sërish Shqipëria, po të krahasosh me vendet të cilat detyrohen të ulin me 10% rrogat, mendoj se kjo situatë është, nuk është në Shqipëri. Pyetja tjetër? Dhe për këtë kam garanci të plotë. Unë jam nga Kosova, është shumë një moment i mirë për mu të bëjë një pyetje për kryeministrin, sepse kam biznesin tim këtu në Tiranë. Dua ta di datën se kur do të hapet rruga Durrës Kukës, e cila është shumë e rëndësishme për të dy shtetet. Është një punë që kryeministri e ka fillu edhe na ka dhënë premtimin se do të hapet për çarkullim në këtë vit. Po për mua është e rëndësishme data. Para zgjedhjeve. Pyetja tjetër. Dhe do ta ftoj dhe zotin Rama të vi në atë inaugurim. Po zotin, të vi. Po zotin Thaçi? Sigurisht. Me të bashku të bëjmë. Pyetja tjetër. Një problem janë studimet jashtë shtetit. Më thonë, a kemi ne të rinë të drejtë që mbarojmë 3 vjeçarin këtu dhe të vazhdojmë studimet jashtë dhe të na njëhet ky 3 vjeçar që mbarojmë këtu në Universitetin në Tiranë. Pyetjen e kishte nëse vendet... A i vjen 3 vjeçari këtu për të vazhduar studimet më pas të jashtë? Pa pra? Nëse njëhet diploma e 3 vjeçarit, kjo përcaktohet nga kurrikulat. Në rast se kurrikulat janë të ngjashme me fakultetin ku shkon, nuk ka një arsye pse të mos njëhet. Por nuk mund të them se një fakultet në Tiranë ka një kurrikul identike me një fakultet në Hollandë. Pyetja tjetër? Po ja, për shembull, problemi letër njoftimeve. Ne kemi aplikuar edhe shumë e vështirë për t'i marrë. Apo pasaporta biometrike. Për këtë më vjen keq se duhet presim radhë dhe përsëri mund mos e marrësh. Letra njoftimi dhe pasaporta janë dy gjëra të ndryshme. Di një gjë, që janë të prodhuara dhe të depozituara të paktën për Tiranën, shumica dërmuese e aplikimeve. Tani nëse gjendet civile i shpërndajnë apo jo, kjo është një por që një radhë do ketë dhe në shpërndajnë e tyru. Nuk mund të them se ka vetëm një moment sqarimi edhe këtu. Qytetarët që disponojnë kartat e identitetit të marra, nuk u njihen në ambasadat e huaja për të aplikuar për vizë. Jo, kartë, shiko. Karta, them, këtë, jo, sqaroj, e drejtë, shiko. Karta vet i ka të gjithë parametrat e njohjes, por karta edhe ka dy çipe. Ne kemi prodhuar kartën me dy çipe, pikrisht që të mund të njohë të njëjtë mbi bazë marrëveshjes. Kartat njëhen mbi bazë marrëveshjes. Standard është pasaporta biometrike. Po. Për të aplikuar në ambasadë duhet më çuar akoma certifikatat, nuk është se mund të çojmë një kartë identiteti. Marrëveshje dy palçe. Po. A pasaporta biometrike është standardi. Tjetra kërkon marrëveshje midis vendeve. Po. Pyetja tjetër? Një pyetje për kryeministrin Berisha. Për çfarë do të them? Çfarë do të duash ta pyesësh ti? Çfarë duash? Kryeministrin. A janë zgjedhjet e ndershme këtë vit? Plotësisht. Pyetja tjetër. Çfarë duhet të bëjmë më shumë që Shqipëria të ecë më përpara për të planuar sa më shpejt në BE? Shumë pyetje. Nesër mëngjes mbaron me përgjigjen e kësaj pyetje. Shumë pyetje drejt. Por gjë e parë që mund të bëjmë ne, të marrim kartat dhe të votojmë, të dëshmojmë një proces elektoral të qytetëruar. Absolutisht, kjo është një rast për se cilin qytetar shqiptar të japë kontributin e vetë dhe u garantoj ju se ky proces është i pandalshëm. Natyrisht, e do aplikojmë. Pyetja tjetër? Çfarë po bëhet për të luftuar korrupsionin, të cilin ai premtove që do ta hiqje? Ka një dalim. Fenomeni i korrupsionit është i pashënjosshëm. Nuk ekziston asnjë shoqëri eterike pa këtë fenomen. Por është gabim më i madh. Në qoftë se në luftën kundër korrupsionit, përpiqesh ta
ndërkombëtarizosh apo tjetërsosh atë. Ne e majmë si fenomen tonin, kemi arritur rezultate impresionuese, po e vazhdojmë me vendosmëria të betej të cilin do shkojmë duke e fituar gjithnjë e më shumë. Naturisht, nuk mund të ketë zhdukje me termin që ju përdorët, unë zbesoj ta kemë thënë ndonjëherë, por edhe në qovë se ka patur një lapsus që unë të kemë përdorë termin zhdukje, është një fill tas lapsus. Pyetjet në sallë, ju lutem vetëm sa më koncize pyetjet dhe sa më koncize përgjigje, zotë Berisha, që të kenë mundësi të bëjnë. Ministër Mimbroma, Spartak Oka, Departamenti i Gazetarisë. Kam një pyetje të drejtë për drejtë. A do të ndikoj negativisht ftohja juaj personale me Presidentin e Republikës në fitoren e Partisë Demokratike në zgjedhjet e 28 qeshorit, duke marrë parasysh se Presidenti Topi është personi më i votuar sipas sondazheve të fundit dhe ka qenë 8 vjet krahu juaj i djathtë? Lash çdo lloj mendimi se Zotin Topi kjo mazhorancë e votoi për president për qëllime elektorale. Jo. Është shumë i njohur fakti se në momentin që bëhesh president del jashtë partive. Kështu që qytetarët shqiptar do të ndikojnë tërësisht mbi ta programi që do u paraqes kjo mazhorancë dhe forcë politike për 4 vitet që vinë, do kenë si bazë natyrisht vlerësimi ato që janë bërë gjërë sot, por vota nuk ipet për ato që janë bërë gjërë sot. Vota do ipet për ato që do bëhen. Edhe nëse janë bërë ato që janë premtuar. Absolutisht, po prapë se prapë s'kërkohet vota për to. Nuk do kërkoj votën unë për antarësimin në NATO. Do kërkoj votën që të çojmë liberalizimin e vizave. Do kërkoj votën që të hapim procesin e kandidimit dhe të ecim me tutje. Do kërkoj votën që të përfundojmë akset e shkurtra rrugore që janë premtuar rrugën e Arbrit, Boshnjë e Jugut dhe rrugë të tjera. Do kërkoj votën për të modernizuar arsimin në një për të ngritur një shkallë krejtësisht të re dhe fuqizuar arsimin privat. Do kërkoj votën për të vazhduar rritën e rrogave dhe pensione, pra janë krejtësisht tjera. Isha sot në Myzeqe. Isha në Myzeqe. Inaugurova autostradën me 4 korsi. Që do të mbaronte para 4 vitesh. Votën u thash duke kërkuar për këtë. Do ketë 5 projekte tjera të mëdha që do të qarkojnë Myzeqen. Kosovë Belsh, Lushtje Balagat Peqin, Fir Cakran, s'ka fillu fushata. Urdo? S'ka fillu fushata, i thatë këto të lajmet kanë dalë, që mos i përsëris. Hajdi për mu kur të përshritin atër. Që të sa mu i vononi 4 vjetë që... Absolutisht jo. E ki i vononi, po hajde. Kështu që... Po. Pyetja tjetër, po. Komola Meca, Universiteti Europiani Tiranës. Zoti kryeministër, shumë lider botëror në politikë ka qenë të ndikuar nga vajzat e tyre, duke përmendur Tush Irak apo Jelsin. A mund të themi se edhe ju jeni ndikuar nga vajza juaj Argita në emërimet që bëni apo në vendimet që merrni? Raporti im me vajzën është një raport siç është i prindit me fëmijë. Një raport shumë i veçantë. Ka avantazhin se ka qenë dhe fëmija i parë, edhe është një avantazh. Ka avantazhin një tradite familjare në të cilën e vërteta është që përparësi kanë pas gratë më shumë se burrat, nëna ime për shembull ose motra ime ose me radhë. Por vajza ime është në aktivitet privat. Në mënyrë absolute nuk merret kategorikisht me as edhe një aktivitet të publik. Mund të angazhoja, kemi hapur, mund të angazhoja në aktivitet publik, që do ishte normale, s'ka asgjë e normale në këtë mes, por përzgjedhja e saj është aktiviteti privat si studio ligjore. Në këtë aspekt, ju garantoj që nuk ka
asdhe një ndërhyrje, në asdhe një emrim të vetëm prej saj. Absolutisht. Shpesh herë, në fushën e saj, po të ishte në sektorin publik, do t'i kërkoja mendimet. Ajo është civiliste më shumëti, me drejtën tregtare, më shumë me drejtën tregtare, ky është profili i saj. Por ndjek sektorin privat, kështu që unë nuk mbaj këshilltar privat. Jam realist, ekziston praktikë këshilltarë private, nuk mbaj këshilltar privat. Kam këshilltarët e mi dhe me këshilltarët e mi plotësoj të gjitha ato. Po një opinion i një familjari është gjithmonë shumë i besueshëm se sa opinionet e servuara nga persona të tjerë. Po tani më falni minutë. Gjeni koti këshilloni këshilltarët sot e Berisha. Problemi im është ky. Që opinioni nga kushdo mund t'jepet. Por ne po flasim për ndikim. Unë ju garantoj që nuk ka asnjë angazhim. Asdhe një angazhim të vetëm në emrime. Kategorikisht. Përshëndetje zoti kryeministër. Dardana Vladi, nga Universiteti Kristal Dega Juridik. Studentët shqiptar akoma nuk njohin më krimet e komunizmit, por përkundrejt mësojnë diktaturën si regjim jo kriminal. Çfarë po bëni ju si qeveri për dekomunistizimin e shoqërisë dhe integrimin e shtresës së përndjekurve politik, të cilët ishin dëshmorët e parë të NATO-s në luftë kundër regjimit komunist? Si mësohet regjimi diktatorial në Shqipëri? Si, e vërteta është që kujtesa kombëtare duhet të zhvillohet. Në qoftë se lexon antropolog dhe psikolog më të mëdhaj të kohrave, njëri prej cilëve është Kreçmeri, ka disa përshkrime interesante për ne, shqiptarët. Na përshkruajnë inteligjent, qartësisht, por, me përshkrytë disa tipare tjera jo shumë favorshme. Dhe që ne nuk do t'jemi njerëz me memorjet shkurtër. Ndaj dhe është shumë e domosdoshme që të zhvillohet kjo. Memoria shkurtër nuk shërben. Njeriu nga natyra e tij duhet të ndahet, largohet nga e keqja. Por jo ta fshi nga memoria atë. Edhe unë mund të them që nuk është bërë sa duhet në drejtim, absolutisht. Pyetja tjetër? Ky është një proces që do të vazhdojë. Lidhur me të përndjekurit politik. Mirëmbrëma. Ja, ne kemi vënë një kemi vendosur një proces i cili është në fillimet e tij. Sepse unë ndërprer, më fal, e dashur studenti. E filluam 92-96 dhe nërpren totalisht ata që erdhën në pushtet. E di që ndodhi në Shqipëri, Nexhmi Hoxha, Ramiz Alia që ka firme në ekzekutimin e 27 intelektualve, të, minimumi kjo, 27 intelektualve më të mirë të Shqipërisë, gjoja kishin vendosur bomber në ambasadën sovjetike, 22, po. Dhe që u pushkatoj një ditë para gjyqit, të nesër u bë gjyqi. U morë në pushkatoj. Gjyqi nuk u bë, u plotësu një proces verbal. U bë një proces verbal, që që bënë, dhe bëtë në ambapë. Kishte si të bëj. U bë me vendim biroje politike. Qënë vrara ta. U dëmë shpërblyer nga ata që erdhen në 97-ën, qindark për qindark për ditë të burgut. Aranit Çela, krye prokurori famkeq i diktaturës, u dëmë shpërblye, qindark për ditë të burgut. Kjo është një proces, duhet të apranojmë si një procese, demokracia kështu është. Demokracia. Para një jave, Parlamenti Europian votoi një rezolut për krimet e komunizmit. Sepse krimet e komunizmit janë krime kundër njerëzimit. Po ama para një jave Ramiz Alia ju bëri një replikë në media. Ditën e samitit. Po ata që lexojnë Ramiz Alin, po lexojnë Ramiz Alin. Lërë mos të një kërë, ajo i bë një gjë, edhe njërë.
Pse nuk bëni një pyetje ju ati për masakrën e Tivarit? E kam thënë dhe e them prapa, më do, dhe do përbje. Sepse din çdo gjë ai për masakrën e Tivarit. Ka gisht? Absolutisht din çdo gjë. Sepse nuk janë transportue nga Kosova apo tretat shqiptare të Maqedonisë nga Malizi. Të gjitha janë transportue nga Morini i Kukësit në Shkodër. Në autokolon. Pyetja tjetër. Mbi 14.000 djemë shqiptarë që s'janë asnjë gjallë më. Pse nuk flet për to? Pse nuk flet në Xhmi Hoxha që i din shumë mirë këto? Pse nuk i pyesni ju ata për këto? Pra, ky është një proces. Mirëmbrëma, Priscilla Konica nga Marin Barleti, dëshiroj t'ju bëj një pyetje. Kemi dëgjuar që Europa thot, mos aplikoni për në BE. Pse mendoni ju se nuk duhet të aplikojmë, ose pse është kjo arsye, dhe më thëmë, pse dilni kundër ju kësaj? Europa thot që... Mendimet janë jo unike. Pyetja është drejtë, dhe unë do t'jem fare transparent me ty. Ka vendet të cilat sugjerojnë që nuk është koha. Ka të tjera që thonë, paraqitni kërkesën. Por... Këtu së jam për të kriju problem, pa djeta e se unë. Shiko, e pare punës njëherë, unë... Se ju mateni me opozitën, të jo, rëpërko që ju doni të një bëje dhe ju thoni opozitën... Jo, jo, një minutë, jo, një minutë. Bëje, thot mos apitoni. Jo, jo, the mund, jo, më bëje, nuk thot. O lirem, thot mos. Por zëtë i tani, më falë një minutë. Tani, më pyete po të them. Por mund të them një gjë. Në tërsi, unë kam një ujdi me shumicën e atyre që kam biseduar. Cila është ujdia? Për shqiptarët, procesi duhet jetë i pandalshëm. Ky kom duhet ta shoh procesin e integrimit evropian si një proces të pandalshëm, të bazuar në merit, të bazuar në merit dhe të pandalshëm. Dakor? Kjo është në përputhje me deklaratën e Selanikut të samitit evropian, që ja u ka sankcionuar këtë perspektivë të gjitha vendeve të Ballkanit në unison. Duke pranuar një proces të pandalshëm, atëherë e pranojmë si një proces çështje kandidimit. Ne nuk shkojmë aty edhe nuk më shkon mendja të them që miratojeni pas të bëjmë zgjedhjet. Jo. Unë i pari them jo. Pse them jo? Sepse ne jemi vetëm i vend që kemi patur problem me zgjedhjet. Ne duhet të jemi realistë se kjo na shërben ne. Por ne do bëjmë zgjedhje normale. Pastaj aplikojmë. Por nuk kemi arsye, jo pastaj, jo, faleminderit. Pse aplikojmë, tani ta themun ty. Pse aplikojmë? Ne aplikojmë sepse ne kemi të ratifikuar nga 27 vendet e Europës kanë votuar në parlament për marrëveshje stabilizimi asociimit. Ne aplikojmë sepse Komisioni Evropian në raportin e fundit ka dhënë dritë jeshile për aplikim. Nuk ka në mënyrë absolute asnjë pengesë serioze në atë raport që ne të mos aplikojmë. Ne aplikojmë sepse ne u jemi përgjigjur me mundësi tona nga Çadi gjerë në Bosnje, kudo që ka qenë Bashkimi Evropian. Pra, janë këto rrethana që dhe ne aplikojmë, natyrisht, siç kam theksuar, nuk hymë në një shtëpi pa trokitur, me një ujdi me ata që kryesojnë sot Bashkimin Evropian. Zoti Berisha, zëvendës kryeministri Pollo ka deklaruar në televizionin Ora News që do të aplikoni brenda këtij muaji, brenda aprillit. Ka një datë? Tani, Zoti Peza, aplikimi bëhet në një lloj ujdie me ata që kryesojnë Bashkimin Evropian. Dhe data caktohet me ta dhe do bëhet. Por, edhe njëherë, shtoj çështjen, që është fillimi një procesi ky. Këtu është kontradikta juaj, zoti Berisha, sepse ju thoni që duhet të jetë proces i pandalshëm. Po. Pikërisht Evropa që të jetë i pandalshëm, ju thotë, mos e hidhni tani që t'i avonojmë të japim përgjigjen dhjetor, po, ose kërës. Diku. Hidheni atëre kur të merrni me një përgjigje të shqyrtohet kur janë samitet. Jo, dini jo, nuk ka me samitet apo. Por do të themi gjë. Europa është shqyrtimi... Europa, falni minutë. Europa është një bashkim 27 shteteve, të cilat mund mos kenë mendime të njëjta, por në proces, për shembull, aplikojnë Malizi. Aplikojnë dhjetor. Ju kalua presidencë çeke. Akoma nuk është finalizuar. Prandaj ju thon ata. Jo, më fal. Por mirë tani, edhe ne kemi të dhënat tona edhe po e ndjekim procesin. Ka koston
aplikimi, mos aplikimi për shqiptarët. Absolutisht as herë apo vonë. Vesh se pozitive. Zotri, më falni minutë. Nuk ka vesh se po. Kosto kuptimi që mos vono. Po ti nuk ke pse. Shiko, ky problem, tani themi që kjo opozit më thoshte mua, ka lidhje opozit. Ta aplikojnë në shtator, të lutem. Ta aplikojnë në shtator, që shkoi ku ishte presidenca franceze, mor ta aplikojmë edhe gjatë presidencës slovene. Gabim kanë bërë. Jo, s'jam gutu. Ata kanë bërë gabim, po. Unë kam pritur përfundimin e stabilizimit. Ti aplikon në BE. BE tani, se do pengoj unë veten, më thoni ju mua. Po jo, të BE mos aplikotan. Ne do të depozitojmë aty. Ti çohet ata. Ne kemi durimin ton të bëjmë zgjedhjet. Ka edhe disa momente tjera. Të që duhet ka janë zgjedhjet e Parlamentit Evropian, janë disa zgjedhje tjera në Europë. Është pikërisht pra. Por që të jetë i pandalshëm duhet shqyrtohet më njëherë sa ta çoni. Kjo është sigurt që asgjë nuk bëhet pa një marrëveshje paraprake me kryetarin e Rradhës Bashkimit Evropian. Kjo është si thua që Kosova mos e shpallte pavarësinë derisa të binin gjithë dakord. Ti e shpallën ta njëjtën. Ka zëra zoti kryeministri që Çekia ka rënë dakord edhe për datën me ju. Urdo? Ka zëra që Çekia ka rënë dakord edhe për datën me ju. Ka zëra që jam jo vetëm Çekia, por unë ju them. Jo me që është Kristusi i radhë. Me konceptin që u shpashtrova këtu, një proces i pandalshëm, por që një proces që duhet të kërkoj kohën e vet, përgjigjen me shkëlqyrë e ka dhënë kancelaria Merkel. Kancelaria Angela Merkel e pyetur nga një gazetar shqiptar në konferencë shtypi. Tha që ajo është një proces, tha që ka procedurat e veta, rregullat e veta që duhet zhvillohet mbi bazë procedurash dhe rregullash, dhe kështu është e vërteta. Edhe po dobne me shpejtu, ju garantoj që nuk e shpejtojmë dot. Gjën më të madhe që mund të bëjmë ne në interesin më të madh është të zhvillojmë këto zgjedhje normal edhe të marrim. Nëse publiku është më interesuar për liberalizimin e vizave sesa për këtë çështje, kështu që. Ne është edhe për këtë. Eti Europiani Tiranës. Zoti kryeministër, duke qenë se NATO përfshin një organizatë ushtarake dhe Bashkimi Evropian kërkon standarde më të larta jetese, sesa thjesht një fuqizim ose mbrojtje militare, atëherë a mendoni ju se i duhet të jepet më shumë prioritet mirëqenies, rritjes së mirëqenies së një qytetari shqiptar, sesa thjesht sigurisë ose frikës së ndonjë sulmi armik madje mbase imagjinar, siç e predikojnë periudhën e realizmit socialist? Socializmi, realizmi socialist është në art. Edhe një emër, një lutem. Redi. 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 Tani, nuk ka qëllim më të madh se sa ajo që thatë ju. Ndryshimi i jetës së qytetarëve shqiptarë. Gjë më kryesore. Dhe, po i rikthehem këtu, kemi qenë, dikush edhe për jush mund këtë qenë zbashku me ne në Bruxelles, kur Dimitrio Volčić, një gazetar nga më të njohurit italian, u ngritat në sallë, është deputet tani, po ka qenë gazetar shumë i shqyur. Tha, "Çi duam ne këta?" Tha. Nuk ishte për racizëm. Këta s'kan ujë, këta s'kan drita, këta s'kan këto. Çfarë? Tani është shumë normale, po ju garantoj ju që kjo qeveri ka bërë dhe do bëj përpjekjet më të mëdha pikërisht për atë. Le të referohemi fakteve. Le të referohemi fakteve. Në qofë se mirëqenja matet me të ardhurat bugjetore të familjeve, në 3 vjetë, pa llogarit këto, ne kemi vendosur në rroga dhe pensione 38 miliard lekë, kundrejt gjithsej 13 miliard të vendosura në 8 vjetë. Ne kemi vendos absolutisht 4 fishin e tyre. Ju mund të më thoni që prapë rrogat e pensionet nuk janë ato që duhet. Dakord, por s'janë kur ato që ishin. Së dyti, të regjistruar janë mbi 70.000 punojës rishtas të punësur. Së treti, ka patur një rritje të madhe të ndime, po të marrim faturën sociale, ka qenë 6% e prodhimit brendshëm. Sa është sot fatura sociale? Atë çka shteti mund të bëjë me fondet e tij, 9% e prodhimit të brendshëm. Por të gjitha këto nuk e zgjidhin problemin e mirëqenies.
problemin e mirëqenjes e zgjidh tregu dhe mbi të gjitha tregu. Çfarë ka bërë qeveria ime? Redi, 4 vite më parë, kanë qenë mira investitor të larguar nga Shqipëria. Por vetëm në muajin dhjetor janar të këtij viti, ne kemi firmosur 3.7 miliard dollar euro investime. Kam qenë para 2 vjetës në Çeki, dhe atë ditë rastisi që kryeministri Çek më tha, do të shkoj të firmos një marveshje me një korporatë Koreanë Jugore për 1.3 miliard dollar. Dhe unë me mendime thash, kur do vidi dhe të firmosim dhe një marveshje të tila? Por ne i firmosëm dhjetor. Ndaj dhe, qeveria do të bëj përpjekje shumë të mëdha dhe po bënë për një klim investimesh më të favorshëm të mundshme. Vetëm këto 2 muaj nisin punimet në 20 hidrocentrale. Nga më të voglat tek projekti më i madh në Europë që është Devolli aktualisht. Nisin punimet në parqet e errave, në këto të energjisë. Pra unë mendoj se janë një, vërtet janë një numër investime shumë të mëdha, fillimi të cilave ndikon në mënyrë të ndjeshme në mirëqenje. Sot unë isha prita në zyrë Alket Islamin, amatorin që filmon në... dhe më soli fotot e Repsit. Kam qenë Reps për fushatën. Ndjej një dhimbje, një gjë, një qytet po thuj fantazm. Ta shifje tani, ishte bërë një qytez për shkak të rrugës. Investimi rrugës e isa. Me, pra, nuk mund të ketë qëllim më të madhë se sa këte. Sërish, duhet të shku me tutje. Prapë si shtetë, përveç kësaj. Ne kemi një zonë që shtrihet nga Frashëri i Përmetit, gjerë në Dukagjin, në kushte absolutisht jashtëzakonisht të vështira. Dhe në mënyrë absolute, pas këtyre zgjedhjeve, një kuadër të ri asistence do të ketë për ta. Do ketë për ta. Se këtu nuk janë konceptet të qarta. Që tjetë të rjatje, do të mendosh mirë. Se nëse mund blej bukën, nëse mund të shërbehet, e tjerë tjerë. Pra, po ajo do një plan të dytë. Dhe dytë. Po? Mirë mbrëma. Mirë mbrëma, jam Ina Zika nga Universiteti Marin Barleti. Cila është strategjia e qeverisë tuaj për të përfituar investime nga jashtë, tani që edhe Shqipëria ndodhet në zonën e vendeve të sigurta? Strategjia e qeverisë, përveç masave që janë marrë gjerësot, Shqipëria vendi me barren fiskale më të ultë, Shqipëria me burokracinë më të pakt, është krimi parqeve industriale, të cilat janë përpunuar për 6 qytetet e mëdha, nxitja e zhvillimit të turizmit, i cili çështë vërtet ka filluar interesi madhor i disa kompanive shumë të mëdha, ndihma dhe mbrojtja e biznesit vogël, është jetik biznesi vogël. Ç'po ndodh tani? A e dini ju që janë katër fishuar tarifat për pastrimin dhe taksa e gjelbrimit? E prishe, jo, sepse... mendoni ju ata që i paguajnë, se ju i paguajnë. Zoti kryeminist, po tani se ke përballa. Zoti kryeminist, po zgjen përballa, ku vjen përballa? Po çka që dobët ai, mos merrni me atë. Le të vinë që nesër përballa. Po çka që dobët ai, pse merrni shumë? Merrni shumë me atë. Jeni kryeministri i vendit. Nuk po merrem me të, po merrem me taksat që u vend qytetarëve. Zoti kryeminist, jeni lider i një majorancë të djathtë. Që të vinë investimet e huaja, si thotë ajo studentja, duhet zgjidhur çështja e pronës. Pa zgjidhur çështjen e tokës, pa diskutim, pa mbajtur premtimin për legalizimin, pa mbajtur premtimin. Kur do ta zgjidhni, zoti kryeminist, ka 20 vjet. Tani për sa i përket legalizimeve, sot për kthimin e pronës 170.000 banesa kanë gati çdo dokument.
Kjo është e qartë. Së dyti, çështja e pronësisë. Po e fillot me pallatet, me ndërtuesin në fakt. Jo, kemi filluar me, jo, nuk e filluam. Ata jo, vjen keq se filluam me pallatet. Nuk e filluam me pallatet, e filluam me ndërtime të tjera. Ne s'mund të diskriminojmë pallatet tani, sepse qytet, ne s'mund bëjmë politika, dy politika, një me pallatet, një me objekte të tjera, me të gjitha lloje. S'ke si bën, por nuk e filluam me to. Çështja e pronësisë. Po merr një zgjidhje. Sidomos nis me re për të kompensuar me 4000 hektar troje turistike pronar, për bën nxitjen më të fuqishme drejt zgjidhjes këtij problemi. Urdhë, ku janë këto troje? A janë? Biles, do ta dish? Këto troje janë nga Velipoja gjer tek Shkamika, gjer tek në Karpën. Pas britme tutje. Bashkë me plazhin e Gjeneralit. Urdhë? Bashkë me plazhin e Gjeneralit. Ato që i quhet ti ato është punë tjetër, nuk e di me ollësi, po unë di që këto troje janë. 4 drejtues të agjensisë së kthimit pronave, të cilët janë kompetenca juaj për t'i emëruar. Po, dikush prej tyre është i pandehur për korrupsion, një tjetër i shkarkuar për paaftësi. Ndjeni ju përgjegjësinë e emërimin e gabuar të këtyre personave? I nderuar zotëri, luftën kundër korrupsionit unë e bazoj parazithash në dy shtylla. Në reforma për parandalimin e tij, në ndëshkime kur abuzohet. As nuk kam heq dhe as nuk do të heq dorë në njëherë nga ndërshkimi. Të mendosh që një kryeministër ka atë skanerin e integritetit njërzor, në fakt ai nuk ekziston. I keni gjitha burimet e nuk ka për fotografinë të skaner i integritetit njërzor. Jo, s'merë ju me integritetin, merë me skemen, me sistemin. A e keni përsosur? Se po të përsosi sistemi edhe në Amerikë edhe në Britani. Jam dakord me ty, jam dakord. Pra ndaj edhe duhet reforma dhe po bëjmë reformën. Atëre zotë Berisha, dhe po esë me reforma. Dhe tre pyetje nga tot publikut për të qenë korrekt me të, nuk e di pyetja parë, sepse kemi kaluar çdo limit kohor. Pyetja parë, jo janë pyetjet që vinë me SMS. Nuk e di nëse regjia e ka gati. Pyetja e parë, po. Zoti Berisha, kryetari i Bashkisë Tiranës nga njëra anë kërkon tiket pagesa për kartën e identitetit, ndërkohë që nuk lëshon certifikata për paguar taksën e gjelbrimit atë të pronës. A është normale kjo? Për përgjigj zoti Bote ditë në hangë kësaj pyetje. Sot ministri i Brendshëm ka lëshuar urdhrin që çdo punonjës e gjendjes civile që vepron në mënyrë të kundërligjshme dhe lidh certifikatën me taksën do të pushohet nga puna. Së sekondërisht, është bletë taksën. Jo. Sërst, gjendja civile nuk është zyra e vjetës taksave. Ka shumë mënyra, edhe taksa e televizionit me kartën juaj se lidhni me pensionin, i keni parë ta pleqt juve që vjen në radhë 100 mëngjes. Edhe kartën identiteti e keni lidhur me mashtrim. Ngrihen nga shtrati i barrit, nga shtrati i barrit, vjen 100 mëngjes vetëm sepse ju e keni lidhur në mënyrë të padrejtë, të drejtën për të marrë pensionin me marrjen e kartës. Jo. Ja ku është një, ja ku është një abuzim. Një drejtë me një vendim. Po jo, nuk është ashtu. Nuk e kemi lidhur. Jo. Apo lëvizjen e shtetit, a e kufizuat? U kërkua jo dhe nuk e bëm atë. Nuk e bëm atë, e shtym biles. Aja kërkoj, e kërkoj zoti Rama atë, me insistim, e shtym, por që mund të hynë në fuqi nuk e përjashtoj. Jo, e kërkoj, ju e dhe tjetër. Zoti Berisha, qëfar të bëhet me emigrantët shqiptarë në Europë që e jetojnë ilegal? Dhe mund pajisen me kartë e identitetin shtetet ku ndodhen? Në shtetë ku ndodhen nuk do mund pajisen për karta identitetit. Do vinë 3-4 javë këtu ata për të marrë kartën? Tani, kjo është një kompani private që nuk merë përsi për të hapë qendra aplikimi në Europë. Por nëse që nga aplikimi dhe marrë zgjatë 4 javë, duhet 3-4 javë në Shqipëri që të pajisen me karta e emigranti? Fezë për s'ka zhjetë. S'ka zhjetë. Mund të shqirë mundësira tjera dhe unë jam të sushja të të tësohen, por... A përbëm prania e shamis në përshkollat publike thyrjet laicitetit? Dhe a përbëm përjashtimi vajza me shami nga shkollat një veprim demokratik? Tani, unë mendoj se kjo pyetje duhet të zgjidhet në përputhje me në tërsi në shkollat e për universitet është pak më ndryshe, por në shkollat fillore dhe në ka një uniform. Ka një uniform. Por universitetet nuk ka një uniform dhe unë nuk kam qenë që mi hapur, dhe më thënë, sa do që quaj trashgimin më të shkëllqyrë tonën laicizmin, por edhe që t'ja u mbyllisht, t'ja u përplasisht deren pse vendosë shamin, nuk
nuk mendoj se është zgjidhja ajo. Nuk mendoj se është zgjidhja ajo. Nuk atëre më mbetet vetëm të duket se un jam thash trashëgimin më të shkëlqyer te këtij kombi, quaj tolerancën fetare dhe laicizmin. Por të shkohet ja ku janë të gjithë vajzat këtu, nuk mbaj shami. Pse del 1 2 3 më mirë dialogu se sa mendoje ku e çon ti këtë fëmijë pa shkollë. Do të mendosh pak më tutje. Ja ja mbyllë derën. Kësaj vajze ja mbyllë derën. Do të mendojmë prindrit që i detyrojmë pra. Tani prindrit, më falni minutë. Jo, ka këtë është më komplekse zoti Nazar. Nuk ka që si detyrojnë prindrit. Mos harro se unë mendoj se nuk është një proces unë nuk jam për të demonizuar dhe për të duhet marr pak më me gjerësi. Natyrisht jam për të laicizmi është dhe duhet mbetet tipari kryesor i këtij vendi. Atëherë ju falenderoj që ishit sot i ftuar në studio, një emision që ka zgjatur për rreth 2 orë 25 minuta, do rishihemi sërish të hënën në orën 22 në një ballafaqim të titulluar Kush fiton, që është dhe një serial i cili ka filluar të katër jam parë do të përfundojë në fund muajit maj. Natë e mirë dhe mirupafshim. Shqiptarët po japin çdo ditë përgjigje kësaj pyetje. Jo, vin këtu në studio. Natë e mirë dhe faleminderit.